Kuran që do të reagoj për të mbrojtur sovranitetin e shtetit. Izraeli kundërpërgjigjet me shpërsin dhe sulmeve të fundit të Hezbollahut pas vrasjes të 4 ushtarve. 22 viktima janë shkaktuar gjatë orëve të fundit, kryeministri Benjamin Netanyahu zotohet për akmarrje kundër Hezbollahut. Shqipëria fiton 1-0 ndaj Gjorgjisë duke marrë 3 pikët e shumë kërkuara. Grind dhe shpirt luftarak ishin dy elementët që quan kuqezin të drejtë si një fitore historike për ecurin në Ligën e Kombeve. Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Isim në këto moment editarin informativ të mesditës për të përcjellë zhvillimet kryesore. Në Luksemburg, Shqipëria çeli zyrtarisht grupin e parë të kapitujve, ndërsa në konferencën përshtyp ministri i jashtëm hungarez dhe eurokomisioneri Varhelyi kërkuan BE-s që të përshpejtojë procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Nga ana e tij, kryeministri shqiptar duke e cilësuar moment historik, u shpreh se Tirana zyrtare është gati të bëjë gjithçka që brenda kësaj dekade të pranohet antare e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka nevoj për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke qënë fqinjë të drejt për drejt për rajonin e Balkanit Perëndimor, duke njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilën kemi nevoj, do të vijë absolutisht nga hapësira e Balkanit Perëndimor. Përjedhoj është në interesin e mirëfillt Evropian që zgjerimi i Bashkimit Evropian i Ballkanit Perëndimor të përshpejtohet. Është me të drejtë një ditë e rëndësishme, domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë. With the help of Vladimir Kjo Putin. Ishte me ndihmën e Vladimirovich Putin. Që ky proces mori një shpejtësi të re pas agresionit të tij në Ukrainë, që shërbeu si një zile zgjimi që i kujtoi Evropës se iluzioni i vetmjaftueshmërisë është vetëm kaq, një iluzion. Çelja e grup kapitullit të themelorëve sot me 5 kapituj kryesor plus 3 kriteret përbën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë ashtu dhe BE-n, dhe shënjon një gur themel historik në rrugtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor europian. Për fat të keq është e vërtet që herëherë PE-ja mund të jetë e padrejtë dhe është treguar e padrejtë ndaj vendeve kandidate. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër pos së ardhmes son në BE dhe mbetet e palëkundur në vendosmërinë e saj për përmbushur të gjitha detyrimet e ardhshme. Do ta bëjmë këtë së bashku me partnerët tan përmes negociatave. Kemi zbatuar tashmë një kuadër mjaft progresiv ligjor bazuar në standardet e Këshillit të Evropës, duke shërbyer se një shembull i shëndritshëm për shumë të tjerë, përfshi edhe vende brenda Bashkimit Evropian, kur vjen fjala për angazhimin për një shoqëri gjithëpërfshirëse ku të gjitha pakicat janë të barabarta dhe të mbrojtura njësoj. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Shqipëria kur nuk është stepur të bëjë çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nënkupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit të ardhshëm. Dhe mundohemi të kuptojmë se çfarë ndodh nga sot e deri me syt në 2030-ën, siç kryeministri Rama tha që Shqipëria ka ambicie që brenda kësaj dekade të bëhet pjesë e familjes europiane. E diskutojmë me zonjën Kleda Gjosha, ish ministre e integrimit. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthesh në A2CNN. Përshëndetje, është kënaqësi edhe për mua. Çfarë ndodh nga sot, zonja Gjosha? Domethënë si arritëm deri në këtë ditë në një rrugtim ku ishim bashkë me Maqedoninë e Veriut, por me rrugë tashmë të ndara prej saj, gjithsesi jam bërritëm kësaj date. Më vjen mirë që më në fund jam bërritëm kësaj date, si që thate dhe ju, sepse
ka kaluar një kohë shumë e gjatë dhe tetë e zvaritur për procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Data e fundit, do të thoja unë madhore për vendin, ka qenë ajo e qershorit të 2014-s, ku Shqipëria mori statusin e vendit kandidat. Më pas në 2018-ën kishim ato hapat e parë që u ndërmorë për çeljen e negociatave dhe vim sërish pas 6 vitesh që nga 2018-a për të çelur grup kapitullin e parë të bisedimeve për antarësim do t'aj quaja unë, sepse për të negociuar Shqipëria nuk ka tashmë se çfarë negocion, janë ai set ligjesh të cilët do të vendosen në tryezën tonë për t'u përshtatur dhe më pas për të filluar zbatimin e tij në mënyrë të menjëhershme. Dhe mendoj që nga sot ne kemi një punë jashtëzakonisht shumë voluminoze që i vendos jo vetëm pushtetarët tanë, jo vetëm politikën, por edhe administratën publike, përpara një përgjegjësie të jashtëzakonshme, aq më tepër nëse do duhet të arrijen disa objektiva të caktuar, disa data që për mua, pavarësisht se përmenden nga kryeministri i vendit, do doja shumë të ishin përmendur nga Bashkimi Evropian, për shkak. Sepse vetëm në këtë mënyrë ne do të kishim të qartë nëse ka një kuadrat kohor, le të themi, për sa i përket bisedimeve për antarësim, kohëzgjatjes tyre, cili është vizioni tyre për Ballkanin Perëndimor, a do të ketë një antarësim në grup, pra të gjitha vendet që aspirojnë, apo do të vazhdojmë sërish në bazë të meritës dhe në bazë të problematikave që krijojnë shpeshherë vendet me njëra tjetrën, siç kemi për shumë rastin e Maqedonisë së Veriut. Fatkesisht, që për mua është totalisht i padrejt, aq më tepër kur bëhet fjalë për një vend që ka sakrifikuar edhe identitetin kombëtar, ka ndryshuar emrin dhe me të vërtetë që është e rëndë për qytetarët, por edhe për shtetin atje, që sot të ketë një hap pas në procesin e integrimit evropian. Pra, është një proces shumë kompleks, por që mbi të gjitha, përtej atyre humoreve momentale dhe problematikave që ka vetë BE-ja, mendoj që ka shumë të bëjë me maturinë politike të secilit nga vendi aspirant. Gjithsesi, në kuadrin ligjor tashmë e kemi gati. Tani nis puna në zbatim. Vetëm me grup kapitullin e parë apo ende ne nuk kemi një kuadër ligjor gati. E para një herë që ka një mungesë transparencë kur bëhet fjalë për të treguar se sa përqind është e përafruar Shqipëria sot me akin komunitar. Ne nuk dim cilat janë ato ligjet cilat janë të përputhura 100% apo në çfarë jemi. Sa kemi 80%, 10% apo dhe ligje që ndoshta nuk janë prekur ende për të shkuar drejt përafrimit. Pra ka një mungesë transparencë gjatë kohëve të fundit edhe për të bërë me dije publikun se çfarë ka ndodhur në këtë proces, ku jemi dhe sa kohë na duhet. Pra kur ne themi 2030-a, edhe sa legjislacion ka Shqipëria për të përshtatur, edhe sa ka për të implementuar, për të arritur ato standarde europiane që të gjithë duam të kemi, por që në fakt mbeten gjithmonë vetëm në letër dhe në një retorik politike shumë të gjerë dhe kur vjen çështja tek e përditshmja jon, të puna, të arsimi, të shëndetësia, të bujësia, të ekonomia në përgjithësi, besoj që gjithë e dim që ne çdojmë dhe nuk është aq europiane sa ç'duket. Megjithatë, nëse flasim për kapitujt edhe për reformat, grup kapitulli i parë, me sa kuptuam, hapet i pari dhe mbyllet i fundit. Ka një nisur nga funksionimi institucioneve demokratike, reforma administratës publike, gjysori, drejtësia dhe këto kanë përshtypjen që janë më të vështira. Janë kapitujt më të vështirë, hapen të parët, mbyllen të fundit dhe në varësi të ecurisë së tyre, Shqipërisë mund t'i jepet mundësia për të çelur dhe grup kapitujt e tjerë. Pra, në varësi se si ne ecim me zbatimin e grup kapitullit të parë, ritmet e reformave që do të ndërmerren dhe si do të zbatohen ato, do të shikohet më pas dhe vendimarrja për të çelur grup kapitujt e tjerë që mbetën pesë. Sa komentoni që kemi në dispozicion, pra progresin në këto reforma do të përcaktoj ritmin për në vijim. Sa ko kemi për grup kapitullin e partë, paktën me nisjen zbatimin, implementimin e këtyre reformave. Nuk ka një kohë, gjithçka varet nga... Më të nuk duhet ecim ne me ritmet e Bashkimit Evropian, nuk ka ritme Bashkimi Evropian që ne do duhet ndjekim? Ka një ritëm të përgjithshëm, po ta dëgjoni dhe sot, pra kemi edhe fondin që alokohet për vendet aspirante, që është një fond shumë i madh, i cili do të vijojë në bazë të mënyrës se si ne ndërmarim reforma dhe e implementojmë ato. Pra, ka një datë 2027, të cilën nëse
do të ishim për shembull, nëse do të isha unë konkretisht pjesë e procesit integrimi, do të thoja që brenda vitit 2027 ne të duhet ndërmarrim 1 2 3 4 reforma që kanë dhe të bëjnë me grup kapitull të cilët Shqipëria tashmë i ka hapur nga sot dhe kjo do të ishte një datë limit për shembull. Pra nëse do ta mendonim në këtë mënyrë, por gjithnjë varet nga vullneti politik, nga klima politike në vend. Gjithë përfshirja, mos haroni që reformat është e pamundur të kryhen vetëm me njërën palë, do duhet që të jenë të gjithë palët bashkë, do duhet ketë një komunikim, një dialog, një konsensus për çështjet madhore të vendit që sot ne nuk e kemi fatkeqësisht dhe më vjen keq që pikërisht edhe në këtë moment ku na jepet mundësia për të çelur kapitujt e parë të negociatave, sërish vazhdojmë me politikën tonë të vjetër, me mundësinë tonë të vjetër për të qenë të ndarë dhe për të mos rënë asnjëherë dakord për prioritetet tona kombëtare. Po si zgjidhet kjo, se për Ramën për shembull dukshëm nuk është problem, edhe kur shkon në Luksemburg, edhe kur shkon në Berlin. Ky është problemi që ne udhëhiqemi, ne udhëhiqemi nga politikanë që kanë një mundësi të vjetër, që sërish të udhëhiqen nga pjesa e pushtetit dhe që nuk kanë rëndësi të tjerët, mund ta vazhdojmë këtë dhe vetëm, ndërkohë që harrojmë se procesi integrimit evropian nuk është vetëm i pushtetit, ai është i gjithëve dhe mbi të gjitha është i qytetarëve shqiptar, sepse është për ta. Dhe fatkeqësisht ajo që ka ndodhur sot është që qytetarët tan janë të integruar, ndërkohë që qeveria vazhdon ende diskuton në atë ritmin e reformave, ku gjithmonë kemi atë tangon një hap para, dy pas dhe kështu kemi kaluar vitet e tëra, dhe ndodhemi sërish fatkeqësisht në këtë zonën ku kriteret dhe kushtet për Shqipërinë vazhdojnë të jenë ende të shumta. Megjithatë edhe zoti Varheli e tha që Shqipëria i përmbushi kushtet dhe ne tani jemi gati, madje edhe pagesat e para do të bëhen brenda muajit. Besoj një nga pyetjet me të cilat ju haseni më shpesh ndoshta edhe nga qytetarët e tjerë, sikurse kam dëgjuar diskutime edhe përgjatë mëngjesit të sotëm, kur u zgjua me titull që sot Shqipëria hap grup kapitullin e parë, një ditë historike, bëjmë një hap para drejt Bashkimit Evropian. Çfarë ndodh nga sot me qytetarin shqiptar? Me thënë, kush mendon që ne sot jemi më afër një hap, më pranë Bashkimit Evropian? Mendoj që për të gjithë ne vazhdojmë njësoj. Ne do të vazhdojmë njësoj, dita jonë është po njësoj, për qytetarin, ajo që ka mungon në këtë proces, është vullneti për të çuar për para reformat, për të ndryshuar standardin e jetës tyre. Dhe këto unë e them me bindje, si që thash dhe pak më parë, shumë për qytetarëve tanë janë të integruar në BE. Punojnë atje, studiojnë atje. Disa kanë vendosur të jetojnë në këto shtete, disa kanë vendosur ta sjellin atë eksperiencë edhe në Shqipëri dhe janë munduar të integrohen edhe këtu brenda këtyre standardeve dhe kushteve që ka vendi ynë. Nuk është se ne na ndryshon jeta nga sot. Në mënyrë absolute jo, por ajo çka duhet ndryshojë tek ne është qasja jon, te vizioni ynë i së ardhmes. Kush është Shqipëria që ne do duhet shohim në vitet e ardhshme? Kush është ekonomia jonë? Çfarë duam të arrijmë me këtë? Çfarë duam të arrijmë me reformat? Dhe biseda që duhet hapur është me grupet e interesit, me median, pra ne do duhet të shkojmë te qytetari për të diskutuar më shumë mbi çështjet që në fakt prekin jetën e tyre. Dhe ajo çka për mua mungon sot është që sërish procesi i integrimit evropian ka mbetur në nivel të pushtetit qendror. Ne nuk kemi zbritur ende në pushtetin lokal, aty ku në fakt do duhet ndodhë dhe transformimi më i madh që prek edhe qytetarë. Dhe me thënë, unë sot nuk jam qytetare europiane më shumë se dje. Unë mendoj që ne jemi njësoj, edhe kur t'jemi pjesë e BE-s, ne do t'jemi njësoj, mendoj që qytetarët tanë e kanë arritur atë lloj pjekurie dhe të menduari si një qytetar europian. Kanë dhe ndajnë kulturë të njëjtë, dhe mendoj që sa më shumë qytetarë ne kemi që janë sot edhe diaspor shumë e madhe shqiptare në botë, në fakt e kanë ndihmuar qytetarin ton edhe zhvillimin ton që ne të jemi europian. Ka patur reagime nga më të ndryshme për hapjen e negociatave, por unë dua të përmend faktin që Shqipëria duhet të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe do duhet të ishte edhe tani. Është për kryeministri ungarez Viktor Orban që ka dhe presidencën e radhës të Bashkimit Evropian. Vjen nga fakti që ka patur një takim vetëm 2 ditë më parë me zotin Rapa, apo mendon që
një pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian janë realisht gati për të pritur Shqipërinë, por edhe pjesën tjetër të vendeve të Ballkanit perëndimor. Do të thënë sa gati janë ata për të na mirëpritur. Mendoj që Ungaria ka bërë gjithmonë pjesë të ato vende të cilat kanë qenë shumë miqësore me me Shqipërinë, kanë qenë shumë miqësore me procesin e zgjerimit. Edhe e kanë ngritur zërin ashtu si kundërse edhe Italia dhe shumë vende mike të Shqipërisë për një antarësim sa më të shpejt në Bashkimin Evropian. Nuk do ta quaja në mënyrë absolute që thjesht në një takim me zotin Rama ka vendosur Hungaria që të marrë Shqipërinë dhe ta bëjë pjesë të saj. Pra kjo është një çështje të marrëdhënieve tona edhe dypalshe prej shumë vitesh dhe ne gjithmonë e kemi vlerësuar atë sepse sa më shumë miqtë ket Shqipëria brenda vendeve të Bashkimit Evropian patjetër që ndihmon në proceset integruese. Ndërkohë sa i takon pjesës tjetër të Ballkanit, me çfarë ritmesh po ecet zonja Gjosha se ne përmendëm Maqedoninë dhe Bullgarinë pak më parë, Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë, nuk e dim nëse ka patur një takim një ditë më parë mes kryeministrit të Maqedonisë dhe atij bullgar të qeverisë së përkohshme të Bullgarisë. Megjithatë, Viktor Orban të paktën diskutohet që mund të shërbejë edhe si një negociator apo ndërmjetësues për të ulur palët në tryezë. Të ndajmë negociata të shprehur edhe presidenti bullgar nga bisedimet, ne negociatat me BE-n kemi përfunduar, sikurse dhe Maqedonia, ndërkohë bisedimet me Shkupin janë tjetër gjë. Rrezikon kjo marrëdhënie e mbetur pezull ndër vite pavarësisht se ka patur edhe marrëveshje mes dy shteteve që ta mbajë të ngrirë këtë proces për Shkupin? Rrezikon shumë, ashtu si kundër se ka rrezikuar dhe më parë Maqedonia e Veriut, ka pasur një proces të tejë zgjatur për të marrë statusin e vendit kandidat, nëse e mbani mend, është dashur 15 vite derisa u arrit edhe në ndryshimin e emrit edhe të marrëveshjeve me Greqinë. Fatkeqësisht, Bashkimi Evropian për mua do duhet ndryshoj qasjen kundrejt vendeve të Ballkanit perëndimor, sepse nuk mund të kemi vende të veçanta që sa herë që ka një vendimarrje të rëndësishme për secilin nga vendet aspirante, këto çështje dalin në sipërfaqe dhe më pas bëhen edhe pengesë për të vazhduar me procesin e integrimit. Mendoj që ne kemi qenë mjaftueshëm në periudhë tranzicioni, edhe kjo na ka mbajtur ne shumë pezull edhe së brendshmi në zhvillimet tona, dhe nuk do doja të shikoja vende që janë sot të BE-s dhe që kanë një kulturë ndryshe, dhe unë do doja në fakt ta kishin dhe ne të merrnim dhe të mësonim nga këto vende, të sillni sërish atë qasjen me negativitet për t'i mbajtur vendet edhe më shumë të izoluara brenda tyre dhe jo për t'i hapur ato dhe për t'i integruar në BE. Do doja shumë mos ta kishim këtë veton që shpesh herë ngrihet sa herë që kemi vendimarrje të rëndësishme. Edhe e fundit 6 miliardë euro fonde janë gati, e përmendëm pak më parë pagesat brenda muajit. Çfarë do të përfitojmë ne apo duhet të jenë projektet përbashkëta siç vazhdimisht e kemi përmendur që të mund të përfitojmë se deri më sot Serbia vazhdon të jetë përfituesja më e madhe. Çfarë do të përfitojmë ne? Ajo që ka përfiton Shqipëria është reformat. Nëse ne jemi gati të ndërmarrim reformat e duhura dhe të ecim me ritmet e duhura, patjetër që kemi përfituar një standard ndryshe në Shqipëri dhe kemi parafruar vendin ton me BE-n. Kjo është gjithçka që ne përfitojmë. Nuk është vetëm çështja e anës financiare. Financat ndihmojnë për parimin e reformave. Ky është thelbi. Nëse ne jemi gati të ndërmarrim reforma të dhimbshme, pse jo do të përfitojmë ndoshta, dhe unë shpresoj, jo vetëm standard ndryshe, por edhe një politikë ndryshe në Shqipëri. Dakor, do të shohim edhe se si do të jetë bashkëpunimi edhe mes vendeve të rajonit në mënyrë që të përfitojmë sa më shumë. Zonja Gjosha, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi. Kënaqësi shumë për mua. Ndërkohë kryetaria e Këshillit të Integrimit, Jorida Tabaku, thotë se nuk ka vend për të festuar përhapjen e kapitujve të parë të negociatave të Shqipërisë me BE-n, sipas sa procesi është i vonuar dhe nuk ka qenë gjithë përfshirës, pasi nuk janë marrë parasysh rekomandimet e opozitës apo shoqërisë civile. Tabaku deklaroi se nuk ka dieni as për dokumentin final të bisedimeve që i është dërguar Brukselit. Ka marrë javën në shkuar kërkesa pa fund nga shoqëria civile për dokumentin. Dokumenti që ka shkuar në Bruxelles, fatkeqësisht, nuk është një dokument i konsultuar me shoqërinë civile. Dhe unë do përpiqem që të hap një diskutim me shoqërinë civile për masat atje. Dhe për ta bërë këtë proces më gjithë përfshirës, për të diskutuar konkretisht se kush duhet ishin sugjerimet për këto 6 elementë që unë përmenda, po edhe për te këtyre 6-ve. Në qoftë se ne diskutojmë
për institucione demokratike, sepse ky ishte një nga roadmap-et që po diskutohet sot në Luksemburg. Ne patjetër nuk mundet që diskutojmë ta lëm hapësirën për diskutuar për zgjedhjet, po edhe për kërkesën që ka pasur qeveri, opozita për një qeveri teknike. Unë jam e sigurt që ndodhemi 10 vite, 12 vite pas, dhe jam e sigurt që shumë gjëra do ishin bërë ndryshe në Shqipërinë nëse negociatat dhe kapituj duhet kishin filluar atëherë kur duhej, në vitin 2013, në vitin 2014, dhe situata sot duhet ishte ndryshe. Kështu që nuk besoj që ka vend as për të festuar, as për të gëzuar, as për të hapur shampanjën e një mit, mbasi e kemi hapur për 10 vite. Shampanjën e një mit, thot zonja Tabaku, dhe nuk ka vend për të festuar, se jemi shumë vonë, procesi vonuar si pasaj, e shenë në këtë mënyrë edhe Indrit Maraku, producenti politikës në Adysi Enen, apo jo, e pyesi, mirë se vjen, knejsi që emene. Përshëndetje. Ka vend për sëri sot për shampanjë, një skenë që kujtoj shumë vite më parë, kur festonim Shqipërinë një hap më pranë bashkimit evropian, por sot realisht jemi një hap më pranë, apo jo? Gjo, dikush le zgjedhi shampanjën, dikush uful nëse do, mbetet fakti që sot ka një zhvillim të ri në rrugën e Shqipërisë drejt bashkimit evropian dhe është një zhvillim pozitiv. Dikujt mund të mos i pëlqej, dikush tjetër mund të vetë kënaqet e ta quaj sukses personal të qeverisë së tij. Sigurisht ne jemi mësuar në politikën shqiptare që mundohet të përfitojë nga çdo eveniment, por nëse do ta shikojmë ftohtë, sigurisht që fjala negociata edhe për shkaqe të vetë Brukselit, Bashkimit Evropian në tërsi, për shembull ka pasur disa etapa dhe ndoshta zonja Tabaku i referohet këtij momenti kur thot disa herë shampanja, sepse ka qenë momenti kur ne morëm pon politike për hapjen e negociatave, më pas ka qenë etapa tjetër e tryezës së parë ndërqeveritare, që nisme dhe nga ky moment nis procesi screening ku bëhet një lloj krahasimi legjislacionit të Bashkimit Evropian me legjislacionin në shqiptar dhe më pas nis momenti tjetër që është hapja konkrete e kapitujve të parë, grup kapitujve të parë. Dhe në këtë sens kjo që ndodh sot nuk është se ka ndodhur më herët, që thuash që po festojmë për disa të herë. Ky është momenti i parë, s'ka ndodhur më herët që Shqipëria hap grup kapitullin e parë të negociatave me Bashkimin Evropian. Në këtë sens është një risi, secili nëse do ta festojë, nëse shikon si fecë do ta festojë, është i legjitimuar ta bëjë gjë të tillë, nëse dikush e sheh si shqetësim apo nuk e di se çfarë ka të drejtën e vet ta lexojë me sy çdo, por mbetet fakti, mendoj unë që është një moment i rëndësishëm për Shqipërinë dhe nëse më parë pengesat ishin të një natyre le të themi teknike, tani varet më shumë nga aftësia e vendit ton për të pasur një ritëm që përshpejton dhe afron antarësinë në Bashkimin Evropian, apo do të mbetemi pengi atyre politikave që na kanë karakterizuar dhe në dekadat e kaluara, ku nuk bëj përjashtim me integrimin, ishte gjithsesi pjesë e luftës së brendshme. Shumë vende, kjo është fakt që nuk e tregojnë vendet antare, pa e tregojnë dhe vetë drejtuesit e Bashkimit Evropian, shumë vende që kanë ecur me një ritëm të përshpejtuar drejt antarësimit, ja kanë dalë edhe për faktin, jo ekskluzivisht, por edhe për faktin se Bashkimi Evropian, integrimi, procesi, negociatet dhe gjithë ky aspekt nuk është parë si pjesë e luftës politike. Këtu politika, nga të dyja krahët, ka rënë dakord që debatojmë dhe diskutojmë për çdo gjë, por jo për këtë proces. Këtu lufta politike kalon në plan të dytë. Sa do t'jetë aftë politika shqiptare dhe a do të ketë pjekurin që ta bëjë një gjë të tillë, kjo mbetet për të parë. Unë personalisht kam pikpyetjet e mia, jam skeptik për të thënë, për të qenë sinqert në këtë drejtim, por kjo mbetet për të parë. Le mos ta paragjykojmë, le të themi dhe le të japim atë benefitin e dyshimit, ndoshta kemi mësuar nga gabimet e të kaluarës. Të gjithë miqtarë në Europë na e kanë thënë që do të kishim arritur te ky proces që po bëjmë sot shumë më herët, nëse në të kaluarën tonë nuk do ta kishim bërë pjesë të luftës politike të brendshme procesin e integrimit. Ndoshta nga ky moment zëm mend dhe kthejmë ndoshta, nxjerrim një rrugë tjetër, deri tani nuk është se ka sinjale, por thash le mos ta paragjykojmë për takën. Dakor, por nuk është se jemi vonuar vetëm për shkak të kësaj lufte të brendshme, se kemi patur edhe faktorë të tjerë siç është veto. Sigurisht, kjo është aspekti tjetër që thash është marrë më tepër si
kanë qenë problemet e në vetë natyrës së bashkimit europian. Për vende si Shqipëria dhe vende të tjera të Ballkanit Perëndimor, për shembull, nëse do shkojmë dhe më herët në kohë, u krijua një etapë, një pengesë e re që më herët nuk ishte ekzistuar për vende si Rumania apo Bulgaria apo Kroacia që u bën pjesë e Unionit dhe kjo ishte për shembull statusi i vendit kandidat. Po të shoj shumë herët në kohë, diku rreth vitit 2013, pak a shumë është zhbllokuar ky moment. Për vende të tjera ky nuk ekzistonte, nuk u është dashur vendeve të tjera që të marrin këtë okejn për të fituar titullin status i vendit kandidat për bashkimin europian. Thjesht hyn direkt në procesin antarësimi në momentin që ishin gati. Kështu që për Shqipërinë dhe vende të tjera të Ballkanit u krijua një pengesë re. Kështu që në këtë sens humoret e bashkimit europian dhe vendeve anëtare të bashkimit europian sigurisht që kanë frenuar, por dilema ka qenë gjithmonë do përballemi dhe këtu nuk kemi nga shpotojmë, nuk shkojmë dot për te i këtyre humoreve të vetë institucionit bashkimit Europian dhe vendeve, zhvillime brenda një vendit saktuar apo jo. Se cili vend ka të drejten e vetos, ti ju referove vetos greke. Për çështje në Belir, më herët kemi pasur veto të tjera, të një natyre që për shembull dikonin zgjedhet diku në Holland apo zgjedhet diku në Francë, në Gjermani ka pasur një lloj skepticizmi gjithashtu nga grupime të ndryshme politike, kështu që duhet të ruheshin ekuilibrat e brendshëm politik në vendet anëtare. Nga këto fenomene nuk shpëtojmë dot. Çfarë kemi në dorë të bëjmë është të paktën mos ta bëjmë procesin e integrimit dhe pjesë të luftës tonë të brendshme politike. Këtë e kemi ne në dorë, se çfarë ndodh në politikën e Hollandës, Francës apo Gjermanisë fatkesisht nuk e komandojmë dot ne. Ne kemi në dorë të zgjedhim se çfarë bëjmë me politikën tonë. Çfarë ndodh nga sot? Do të thënë, sa gati jemi, grupet e punës sa i kemi gati, do të thënë, teknikisht si e nisim punën? Ka një grup kapitullit i parë që nis sot që hapen sot, quhen fundamentale, themelore, po duash. Dhe fakt interesant është se me ndryshimet që u bën procesit e integrimit, u vendos se këto kapituj hapen të parët dhe mbyllen të fundit. Kështu që kapitullin që hapim sot nuk do presim të mbyllim mbas 6 muajsh apo një viti, sepse këto realisht do mbeten, janë kaq të rëndësishëm saqë do të shikohet nëse do të ketë një performancë që vendi kandidat në proces antarësimi, në këtë rast Shqipëria, ai ka plotësuar apo jo ato kushte që i kërkohen, ai ka bërë punën lidhë me këto kapituj, por nëse merret një okej që po i ke bërë punën, gjithsesi nuk quhen të mbyllura, sepse ka pasur më herët vende për shembull që kanë qenë në këto proces para nesh dhe ndonëse kanë arritur një lloj suksesi, më pas është quhetur i mbyllur kapitulli, shembull për shembull drejtësia, dhe më pas është vënë re që ka pasur një lloj regresi. Por nuk mund të rihapej procesi, kështu që ndaj është zgjedhur që për kapituj si e mora shembull drejtësinë, por edhe çështje të tjera që vlerësohen të një rëndësie themelore, fundamentale, atëherë këto kapituj hapen tani dhe mbyllen të fundit, ku Shqipëria do të jetë gati për të marrë okein përfundimtar për procesin e antarësimit. Ndërkohë vazhdon me kapitujt e tjerë. Në momentin që ne kemi plotësuar këto kapituj, kushtet për këto kapituj, le të themi, marrim një lloj okej teknik dhe hapim dhe kapitull tjetër, grup kapitullin e dytë. Këto grup kapituj të tjerë më pas funksionon me formulën e mëparshme që hapen dhe konsiderohen të mbyllur. Në momentin që kemi mbaruar me të gjithë grup kapitujt, rikthehemi edhe një herë te ky fundit, te ky pari, ndjes dhe rishikojmë nëse ka pasur regres apo jo. Nëse nuk ka pasur regres dhe çdo gjë ka qëndruar në nivelin që ishte përcaktuar në fillim dhe ishte cilësuar si i përshtatshëm, atëherë shpallet dhe mbyllja e grup kapitullit të parë, që është dhe i fundit në këtë drejtim, dhe më pas pritet vetëm okej politik nga Brukseli dhe vendet anëtare që Shqipëria të bëhet vend anëtar i Bashkimit Evropian. Sigurisht një proces i gjatë, unë mundova ta thjeshtoj, ka natyrë teknike dhe politike brenda, por thash këto kapituj të parë që kanë çështje mjaft sensitive për Bashkimin Evropian, ne i hapim tani dhe do t'i mbyllim kur praktikisht rreth 10 vjet ndoshta mbrapa. A, domethënë shkojmë për te 2030-s për cilën fletë Rama? Unë kam mështime që mund edhe të jetë kjo 2030-a si një shansë nëse nuk do të e humbim.
po përmendet shpesh dhe duket se ka një lloj dëshire edhe nga Bashkimi Evropian që nëse Shqipëria do të performojë, ndaj theksova pak më herë që është mjaft e rëndësishme që të mos e bëjmë pjesë e luftës brendshme politike një proces të tillë. Nëse do të mbetemi në luftën politike që na ka dalluar në vitet e dekadat e kaluara, është e vështirë të kapet 2030. Nëse do ndryshojmë qasje, ka një lloj dëshire edhe nga Bashkimi Evropian që të ketë një kursi le të themi preferenciale për Shqipërinë, nëse dhe ajo do të jetë gatshme të ecim me një ritëm tjetër. Pse? Sepse Bashkimi Evropian ndjen nevojën që t'i tregojë dhe për të ruajtur le të themi legitimitetin e saj në raport me vendet e tjera kandidate, kur premton, për shembull, ka nevojë t'i tregojë një shembull të mirë vendeve të tjera dhe t'i thotë që ja, kush ndjek këshillat tona, kush është me ne në politikën e jashtme, mesazh për shumë për Serbinë, Bosnjën, Malinezi e të tjera. Kush ndjek politikën tonë të jashtme, është totalisht integruar, ndjek këshillat tona dhe e kthen në prioritet procesin e integrimit, jak që neve mbajmë fjalën dhe bëjmë pjesë, le të themi, të asaj që quhet Unioni, bëjmë pjesë tonën. Në këtë sens dhe Bashkimit Evropian dhe Brukselit i duhet një shembull i mirë që t'ia tregojë vendeve të tjera dhe për t'i nxitur dhe në këtë sens Shqipëria mund të përfitojë. Nuk më duket e rastësishme për shembull që patëm të ndarjen me Maqedoninë e Veriut, që shpeshherë kemi qenë një herë ne që kemi mbajtur peng Maqedoninë e Veriut, një herë ajo. Ne dhe në këtë sens tani dy vendet secila ecën me ritmin e vet, sepse të thash, edhe Brukseli dhe Bashkimi Evropian ndjen nevojën që politikisht i tregojë të gjithë vendeve të Bashkimit Evropian, por jo vetëm, sepse në proces ka dhe vende të tjera që i përkasin Europës lindore, që kush plotëson kushtet, kush e ka prioritet integrimin Evropian, ja ne nuk themi vetëm fjalë të bukura dhe pastaj asnjë veprim, por fjalët i kthejmë në diçka konkrete. Bëhet gjithmonë mbas shumë mesazheve dhe një lloj kredibiliteti të cënuar të Bashkimit Evropian në sytë e vendeve kandidate, jo vetëm të rajonit të Ballkanit Perëndimor, por dhe më gjerë, ka përshtypje që bëhet e nevojshme dhe për ta që të tregojnë një shembull që din ta mbajnë fjalën e dhënë. Dakor, gjithsesi Rama edhe në një ditë rëndësishme si kjo, di të gjej fjalit që të bëhet lajmë, ndoshta edhe në mediat ndërkombëtare, mbetë për të parë, kur falenderon Vladimir Putinin, që Shqipëria arriti këtë ditë sot, mes ironish, por një luft që zgjoj interesin e Bashkimit Evropian për të zgjeruar edhe me vëndet e Balkanit përëndimor. Me gjitha të e goditur nga Rama? E ka thënë dhe më herët, nuk është se e thotë për herë të parë, të jemi sinqertë, dhe në komunikimet online, sa herë që ka mesazhe zakonisht në anglisht, për shembull në rrjetet sociale, që duket që referohen një lloj publiku apo ndërkombëtar, kancelarive ndërkombëtare të tjerë, e përmend këtë falënderimin për Putinin, sepse e ka si ngacmim me institucionet dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian që po kujtohen për rajonin ton, sidomos në një kohë kur shikojnë një lloj rreziku të shtuar nga Rusia ndaj rajonit ton, një lloj përpjekje për t'i tërhequr, për t'i joshur. Unë ndaj e thash që nevojitet një lloj shembulli i mirë. Shqipëria gjithmonë ka pasur politikën e saj të jashtme të njësuar me Bashkimin Evropian dhe është përgëzuar gjithmonë për këtë. Dhe ky është një sinjal për vende si Bosnia, Serbia, Mali i Zi, deri diku po duash edhe në Maqedoninë e Veriut, ka disa forca politike që janë, le të themi, në këtë sens me një sy nga Moska dhe Bashkimi Evropian e ka të rëndësishme që ta përcjellë një mesazh për këto vende dhe Rama pikërisht kësaj ndjeshmërie i referohet kur thot faleminderit Putin që zgjove Bashkimin Evropian dhe bëre të kuptojë se sa e rëndësishme është Ballkani dhe sa të rëndësishme për Europën janë vende si Shqipëria. Dakor, ne jemi me 15 tetor, Rama e ka nisur javën në Berlin, në kuadër edhe të procesit të Berlinit në këtë 10 vjetor, u zhvendos në Luksemburg dhe tetori e gjen mututje me një agent për cilën e kemi folur edhe më herët. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, takim me diasporën shqiptare në Amerikë? Takimet me diasporën shqiptare, unë ka përshime që janë dhe në kuadër të zgjedhjeve të arshme, mos të harrojmë që për pak muaj kemi zgjedhjet parlamentare. Do të thënë rikthehet turit me diasporën.
Sigur, po kjo është njoftuar edhe më herët, që mbas atyre takimeve nëse të kujtohet që nisën në Greqi po, dhe më pas Gjermania, në Itali, Anglia, disa etapa mbeten pa bërë, ishte një lloj kalendari dhe disa mbeten pa u kryer, le të themi, dhe ishte njoftuar që atëherë që do të vjonte, por do të vjonte në një moment të dytë. Në këtë sens, dhe kur ishte në Shtetet Bashkuara të Amerikës kryeministri në kuadër të mbledhjeve të Kombeve të Bashkuara, pati disa takime me diasporën, sigurisht që në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka një komunitet të gjerë shqiptarësh, kështu që është normale deri diku që të ketë një rikthim atje për një lloj organizimi dhe në kuadër të votës të diasporës që i kërkohet në këtë sens. Vota e diasporës do të marrë një rëndësi mjaft të madhe, sëmos nëse partitë politike do të jenë në gjendje të organizohen mjaft mirë për ta kanalizuar këtë votë në favorin e vetë, sepse ne shpesher kemi folur për procesin nga pikpamja teknike, si do të veprohet me fletën e votimit, që dërgohet në postë, se do të kthehet andektej, por Kosova, për shkakun që e ka këtë proces për shumë vitesh, tregon që është ka një diferencë shumë të madhe në numër mes aplikantëve që shprejnë dëshirën për të votuar në niset e procesit dhe votave reale të vlefshme, se duhet jenë të vlefshme pa. Që të numrohen, që përfundojnë dhe numrohen realisht dhe ndikojnë në rezultat. Kështu në këtë sens kam përshtypjen se cili subjekt që do të ketë aftësinë organizative për t'i vënë njerëzit e vet apo ata që i shesin vota potenciale, për t'i vënë në lëvizje dhe t'u shpjegoj se si duhet funksionojë mekanizmi dhe që nuk mjafton të shprehësh dëshirën në fillim, por ajo vota duhet të jetë e plotësuar në mënyrë të saktë dhe të kthehet brenda afateve ligjore që quhet e vlefshme pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ky aspekt merr një rëndësi gjithmonë më të madhe në muajt në vijim. Kështu që kam përshtypjen PS gjithmonë ka pasur një lloj organizimi të makinerisë së vet elektorale mjaft të mirë, në këtë sens e shikoj takimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës të kryeministrit, por unë besoj nuk do të jetë i vetmi. Ke për shembull një ministër për Diasporën, si që është zoti Taulant Balla, që vetëm pak ditën parë ishte në Itali, ku gjithashtu ka një komunitet mjaft të rëndësishëm shqiptarës. Nuk është vetëm Rama që lëviz në këtë drejtim, është e gjithë makineria elektorale e socializve që është vënë në lëvizja. Rama vazhdon takimet e ti, edhe agendën e ti jashtë vendit, sepse partin, qeverin dhe parlamentin i ka lënë në duar të sigurta dhe këtu referojmë një javë ku ne do të presim përsëri zhvillime me demokratët që pritet të mësojmë ndoshta nesër me mbledhjen e grupit ditën e dytë të mosbindjes civile apo të protestës së dytë me socialistët të cilët kanë kërkuar masa shtes për sigurinë e tyre fizike në seancën e të enjtes. Do të kemi një javë interesante, mendon se Zoja Spiropali ja ka plotësuar dëshirën, ka thënë që garda do të marr masa shtes. Ndërkohë kemi një komision hetimor që po shkon drejt fundit, hetimori për konvencionet në shëndetësi, me demokratët të cilët nuk po shkojnë, duke pa mundësuar mbledhje, nuk po lejojnë nga garda në fakt që të hynë brenda në mbledhje. Çfarë do të presim? Se socialistët i shohim shumë qet, demokratët të qetë, po ashtu të vonë duket se e kishin ditë pushimi se nuk i pam aktiv, paktën do duhet kishim mësuar datën e protestës së dytë. Pikërisht dhe fakti që nuk po vjen një datë, un kam përshtypjen dalloj disa si nuk i trom gjë, nuk besoj se çështje frike në këtë sens. Dalloj disa sinjale paraprake të lehta mbetet për të parë nëse do të konfirmohet në vijim, për një lloj përpjekje për të qetësuar situatën. Në këtë sens, një lajm i mirë mund të vijë nga gjykata e lartë që do duhet të rishikoj kërkesën e zotit Saljani për pezullimin e masës, le të themi, të vendimit. Pra, teknikisht shpjeguar thjesht dhe jo në gjuhë juridike, gjykata e lartë mund ta nxjerrë zotin Saljani nga burgu dhe meqense ishte katalizatori kryesor i aksionit të opozitës, mund të qetësoj deri diku situatën dhe zoti Saljani mund ta ndjek në liri të gjithë procesin, le të themi, të apelimit të tij pranë gjykatës lartë dhe më pas do të shikohet se çfarë vendimi do të marr mbi pafajsin apo fajsin e tij potencialisht gjykata e lartë. Por gjithsesi, thash, më duket sikur është një sinjal i lehtë paraprak, një lloj pritje, nuk është asë hezitim, po pritje për të parë të qasit gjukatës lartë dhe për shpalljen e një datët të dytë të protestës, nëse gjukatë e lartë zjedh të shtensionoj politikisht dhe situatën me gjasa dhe protestat mund të mbyllen. Po, dhe në asnjë nga tre kërkesat e demokratëve për të protestuar, nuk ishte lirimi Zoti Saljani.
Dhe më thënë qeveria teknike, zgjedhjet e lira të ndershme, lirimi Sali Berishës. Por ishte katalizatori shkaku që ngriti opozitën në një tjetër aksion parlamentar. Ne kemi dëgjuar për shembull ambasadorin e Bashkimit Evropian, por i kthehemi në moment te tema që nisëm në krye të bisedës. Procesi integrimit ka përsëritur disa herë rresht se sa e rëndësishëm është që të paktën pjesa parlamentare e jetës politike të ketë një lloj qetësie për këtë moment kur po kalon Shqipëria me hapjen e kapitullit të parë të negociatave. Kështu që mund nuk do të isha fare i habitur nëse do të kishte një lloj dhe shtyse nga ndërkombëtarët për të thënë që kjo që ndodhi dhe ju nxiti në këtë protestë, ju nxiti në këtë val, le të themi, rebelimi, aksioni, quhet si të duash, po reflektohet dhe po ndreqet deri diku nga gjykata e lartë, në këmbim kërkohet një lloj qetësie për të vijuar debatin brenda normave të parlamentit dhe normave, le të themi, një jetë normale politike, ku sigurisht ka akuza, sigurisht ka përplasje, po këto janë më tepër dialektike se sa fizike, ndryshe nga ajo që pam në javën e kaluar, ndaj thash që momenti i parë që do të na jap një sinjal, do të jetë ky vendim i gjykatës së lartë që mund të sjellë një shtensionim të situatës. Edhe në parlament po flet, edhe institucionalisht? Besoj se nëse do të ishte një, nëse do të vinte dhe do të pranoje si i tillë, nuk do të kishte kuptim që të kishte një lloj tensionimi në parlament dhe një lloj ndalje të protestave në rrugë, le të themi. Protesta mund të ketë, nuk do të thotë që nuk ka më protesta, linja logjike që po ndjek. Por nuk do të kam përshtypjen që nuk do të jenë të asaj natyrës me djegje, me flak, me thyerje xhamash. Jo ajo lloj proteste. Protest që kërkon masivitet dhe që rikthen njerëzit në shesh dhe proteston përmes numrave dhe mesazheve, sigurisht që mund të ketë sa të duash. Kjo nuk është një pengesë për procesin e integrimit dhe demokracinë në vetvete, përkundrazi është diçka që i bën mjaft mirë. Dhuna, flaka, përplasjet, djegja, kjo është diçka që nuk pëlqet nga partnerët tanë ndërkombëtar që ta shikojnë në vendin tonë dhe ndoshta mund të kemi një lloj vendimi nga gjykata e lartë që mund ta sjellë një lloj zbutje të klimës politike që u acarua këtë vjesht. Dakord, nuk e di nëse përgjatë këtyre viteve si gazetari politikës apo edhe si producenti politikës dhe në diskutimet që ne bëjmë vazhdimisht, jemi rrezitur nga tokfjalshi opozita, Berisha, Basha apo edhe Majoranca, Rama dhe të tjerët. Tani kemi më shumë në opozitë, më shumë parti, më shumë emra të rinj përveç Arlin Qorit, Adreti Klapajt, Endri Shabanit, kemi dhe të zhgënjurit edhe nga Basha dhe nga Berisha, që është djathas 1912, është prezentuar partia e re politike, me nësë dhe ta kemi fushatën interesante për para? Kam një kungulleshk, endaj nuk e di se sa pjesë, që nuk ka një zotë që ti bashkoj dhe ti bashkë, por për te isha kas, se cili është në të drejtën e vetë që të kryoj subjekte, forca politike, çfarë të duash ti, lëvizje, nuk ka asnjë lloj problemi në këtë sens nëse do të qëndrojmë në teorinë politike. Pastaj nëse do të shikojmë në me sytë e realitetit praktik të politikës në Shqipëri, ka një lloj, le të themi, kuadri ligjor që këtë fragmentarizim e ndëshkon. Majoranca socialiste, për te gjithë arsyeve të tjera që kemi thënë, pushtetit që ka në çdo aspekt që e kontrollon prej shumë vitesh, ka dhe një favor tjetër, që është një subjekt i tërë, ka një listë. Edhe kush tentoi që të dalë dhe të krijojë? Dhe ka të pamundur, por kam fjallën që është forca më madhe dhe duke qenë e vetme ka të gjithë avantazhet e ligjit. Ndërkohë që pjesë e tjera e opozitës që t'i shmangë të paktën këtë pjesë dhe mos të ketë dizavantajin e ligjit, dhe duhej që të bashkojë në një listë të vetme, nuk po them të shkryen të gjithë një subjekt të vetëm, por të paktën në momentin e garimit, dhe duhet të bashkojëshin në një listë të vetme. Fryma që shikojmë dhe në këtë momente nuk të bënd të mendosh se do të shkojmë drejt kësaj zgjidhjeje, që do të ishte praktike, do të ishte realiste, le themi, dhe më do t'i lekcion të pozitat e tyre. Nëse gjithmonë fokusi është lufta ndaj majorancës. Por duket sikur këto grupime të ndryshme, forca politike, e them grupime në sensin jo negativ të fjalës, jo për t'i zvogluar, por ky fragmentarizim i opozitës në një farë mënyrë sjell domosdoshmërisht
edhe një luft të brëndshme. Jo rastësisht, Berisha për shembull dje, kishte dërguar një mesazh për strukturat e veta organizative, deputetët, kryesinë e partisë demokratike, që çdo përballje mediatike, publike, me kundërshtarin politik, që është Rame, socialistët, ti thuet po, në koordinim sigurisht me zyrën e shtypit të partisë, ndërkohë që evitohet çdo përballje tjetër me forcat e tjera që ai quajnë opozitën e opozitës, sepse e kupton shumë mirë që një luftë me dy fronte është, le të themi, është mjaft e vështirë. Dhe kur është e vështirë për Partinë Demokratike, është edhe më e vështirë për forcat e tjera që janë dhe më të vogla në opozitë. Dhe thash, aq më tepër kur e përsërisë një herë tjetër, kuadri ligjor nuk favorizon një fragmentarizim të tillë, do të dalin më të penalizuar. Sigurisht, nga ana tjetër, nëse shikon me sytë e tyre, ata këto subjektet e reja kanë nevojën, ndjenë nevojën që të legjitimojnë logot dhe emrat e veta. Kështu që shkrirja në një listë të vetme sjell atë krahun e kundër të gjës, i bën gati anonime, le të themi, sepse nuk është emri i subjektit për zgjedhjet e ardhshme, por është një emër tjetër që i mbledh shumë subjekte bashkë. Kështu që varet se çfarë do duan të sakrifikojnë, janë të detyruar në këto kushte që diçka ta sakrifikojnë. A do të sakrifikojnë numrat, votat, mandatet, apo do sakrifikojnë emrin, logon? Kjo është zgjedhje, kam përshtypjen që janë detyruar të bëjnë. Do ta kemi të qartë edhe në javët e muajit në vijim. Me Indrit Marakun takohemi përsëri të enten, dita e aksionit, të paktën në parlament, dëshojmë se çfarë do ndodhë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit. Sali Berisha kërkoi nga demokratët, ato që i ndriti përmendi pak më herët, që të refuzojnë debatin publik me ata që quajnë opozitar të opozitës, dhe në këtë mesazh dërguar strukturave drejtuese të partisë, kryetari nënvizon se fokusi duhet të jetë vetëm përballja mediatike me kundërshtarin në pushtet. Nga rresi shtëpiak, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha synon të mobilizojë të gjitha strukturat për muajt e mbetur para zgjedhjeve të vitit 2025, duke u kërkuar më shumë angazhim publik në përballjen me kundërshtarin. Debati me socialistët duhet pranuar, udhëzon Berisha në një mesazh dërguar strukturave drejtuese dhe deputetëve, teksa fton të vetët të refuzojnë përballjen me ata që konsideron opozitar të opozitës. Si parim nuk shmanget asnjë debat me socialistët, nuk zhvillohet asnjë debat me opozitarët të opozitës. Mos harroni se Edi Rama dhe mediat e kontrolluara prej tij kërkojnë të zëvendësojnë në debatet deputetët dhe ministra socialistë diskredituar dhe mëkatar deri në vesh, me opozitar të opozitës, kryetar pa parti, pra të zhvendosin debatin midis opozitës dhe kallp opozitës. Ndaj dhe një herë cilido që t'ju ftojë në debate me gazetar, analist apo përfaqësues të PS-s, nuk duhet të refuzohet. Në asnjë debat me figura kallpe dhe individ të marrë pen nga regjimi për krimet e tyre, nuk duhet të marrin pjesë. Kreu i Partisë Demokratike këshillon të gjitha strukturat se duhet të jenë më shumë aktive edhe në mediat sociale për të komunikuar direkt me qytetarët. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja komentoi të hënën në refuzimin e pjesës dërmuese të institucioneve të drejtësisë për të dërguar përfaqësues në Komisionin e Posaçëm Parlamentar Antikorrupsion, të njohur si Komisioni Xhafaj. Sipas Manjës, drejtësia do të japë ekspertizë ligjore, por ka mohuar vetëm pranim fizike të përfaqësuesve. Për Ministrin e Drejtësisë Ulsi Manja, institucionet e drejtësisë nuk e kanë refuzuar bashkëpunimin me Komisionin e Posaçëm Parlamentar Antikorrupsion, të njohur si Komisioni Xhafaj. Sistemi ka thënë, ne do t'ju japim ekspertizë ligjore për sa do na kërkoni, por nuk do prezantohemi dhe do paraqitemi me ekspertin prezent. Pra janë treguar të gatshëm të ofrojnë ekspertizë ligjore, por jo me prezencë fizike të ekspertëve, sepse nuk besoj se është normale që të ketë prokuror të caktuar që ta atashohen pra një komisioni të posaçëm në këtë drejtim. Referuar skandalit të mikrokredive dhe përfshirjes së përmbaruesve në skem, Manja paralajmëroi ndryshime ligjore për të përforcuar mekanizmat e kontrollit të ministrisë dhe ministrit të drejtësisë ndaj këtij shërbimi publik. Njëkohësisht, ministri i drejtësisë nënvizoi ngritjen e një grupi pune ku ishte pjesë edhe Banka e Shqipërisë dhe Kryeministria, si edhe lirimin e llogarive bankare të ngrira nga përmbarues të dyshuar si abuzues. Ka një grup pune që funksionon dhe mlidhet pothuajse çdo javë edhe me Bankën e Shqipërisë, edhe me ekspertë të Ministrisë Drejtësisë, edhe të zyrës kryeministit. Është përcaktuar një plan veprimi i qartë se si ne po i qasemi këtij fenomeni që të mos përsëritet në të ardhmen. Në këtë procesin e mikrokredive sot që flasim, nuk ka asnjë llogari bankare të bllokuar. Janë që të gjitha të zhbllokuara.
Deklaratat e ministrit të drejtësisë u bën në përfundim të një trueze konsultuese për strategjinë ndërsektoriale të drejtësisë 2024-2030. Ditën që i ankohej presidentit Erdogan për zyra të vogla të presidencës, Behram Begaj firmosi dhe një dekret që kthen për ishqyrtim ligjin për inspektimin. Ndryshe nga praktika ndjekur më parë, dekreti nuk u njoftua nga zyra e shtypit dhe u mbajt larg vëmendjes së faqes së parë online të këtij institucioni. 10 tetori ishte një ditë e rëndësishme në agjendën e presidentit Begaj, teksa priti në takim zyrtar homologun turk, me të cilin qau dhe halli në ambienteve të ngushta të institucionit. Në të njëjtën ditë, kreu i shtetit kishte firmosur dhe një dekret për kthimin në kuvent të ligjit për inspektimin, por zyra e tij e shtypit nuk e kishte parë të arsyeshme ta njoftonte aktin. Ndryshe nga sa ndodh zakonisht, dekreti me firmën e Begajt u mbajt larg faqes së parë të prezencës online të institucionit. Për ta gjetur duhet të kërkohej në seksionin e dedikuar, ku për më tepër mungonte relacioni me arsyetimin e presidentit. Argumentet e Begajt u gjendën në faqen e kuvendit, ku lexohet se presidenti shpreh pakënaqësinë për efektin domino që ka shkaktuar ky akt i miratuar nga socialistët. Sipas tij, me një listë vetëm janë prekur 68 të tjerë, të cilët nuk janë parashikuar të përshtatet me normën e re për inspektimet në Republikën e Shqipërisë. Ndryshimi 68 ligjeve nuk ishte nënshtruar procedurës së rregullt që parashikon rregulloria kuvendit për pranimin e nismave ligjbërse dhe shqyrtimin e projekt ligjeve. Për këto 68 ligje nuk ka nismë ligjbërse formale, nuk ka regjistrim të projekt ligjeve në programin e punës të kuvendit, nuk ka konsultim publik, nuk ka procedurë të veçantë shqyrtimi, nuk ka mendim të shprehur nga ekzekutivi për secilin prej ligjeve, nuk ka analizë të kostos financiare. Presidenti gjykon se ligji i ri krijon një bashkim mekanik që sjell konfuzion në zbatimin e tij në praktik. Bashkimi mekanik i disa ligjeve me natyra dhe objekt të ndryshëm në një listë vetëm shkakton potencialisht konfuzion. Mbjell paqartësi, sjell pasiguri, komplikon dhe vështirëson zbatueshmërinë e ligjit. Të gjitha këto elemente janë objekti pashmangshëm vlerësimi në procedurën e kontrollit të kushtetueshmërisë si kryen presidenti i Republikës, i cili është parim bazi kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Vendimi i presidentit për të dalë kundër vullnetit të majorancës u zbulua vetëm kur dokumenti u publikua nga kuvendi. Edhe mbas pak në ditar teksa Shqipëria hapi kapitujt e negociatave me Bashkimin Evropian, Maqedonia e Veriut ka mbetur pas për shkak të vetës bullgare. Kryeministri Mickovski ka drejtuar një letër BE-s me disa propozime. Presidenti i Bullgarisë Roman Radev ndërkohë i përgjigjet pozitivisht deklaratës së Mickovskit për bisedime, por thotë se duhet të bëhet dallim ndërmjet dialogut dhe negociatave me Arben Fetai, zëvendës kryeministrin e Maqedonisë së Veriut. Do të jemi pas pak në një bisedë në ditar.
Rikthehemi në ditar, në Luksemburg, Shqipëria çeli zyrtarisht grupin e partë kapitujve, ndërsa në konferencën për shtyp ministri i jashtëm hungarez dhe eurokomisioneri Varheli i kërkuan BE-s që të përshpejtojë procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Nga ana e tij, kryeministri shqiptar, duke e cilësuar moment historik, u shpreh se Tirana zyrtare është gati të bëjë gjithçka që brenda kësaj dekade të pranohet antare e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka nevoj për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke qënë fqinj të drejt për drejt për rajonin e Balkanit Perëndimor, duke e njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilën kemi nevoj, do të vi absolutisht nga hapsira e Balkanit Perëndimor. Përjedhoj është në interesin e mirëfillt Evropian që zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor të përshpejtohet. Është me të drejtë një ditë e rëndësishme, me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë. With the help of Vladimir Kjo Putin. Ishte me ndihmën e Vladimirovich Putin. Që ky proces mori një shpejtësi të re pas agresionit të tij në Ukrainë, që shërbeu si një zi lezgjimi që i kujtoi Evropës se iluzioni i vetmjaftueshmërisë është vetëm kaq, një iluzion. Çelja e grup kapitullit të themelorëve sot me 5 kapituj kryesor plus 3 kriteret përbën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë ashtu dhe BE-n, dhe shënjon një gur themel historik në rrugtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor europian. Për fat të keq është e vërtet që herëherë PE-ja mund të jetë pa drejtë dhe është treguar e pa drejtë ndaj vendeve kandidate. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër posë së ardhmes son në BE dhe mbetet e palëkundur në vendosmërinë e saj për përmbushur të gjitha detyrimet e ardhshme. Do ta bëjmë këtë së bashku me partnerët tanë përmes negociatave. Kemi zbatuar tashmë një kuadër mjaft progresiv ligjor bazuar në standardet e Këshillit të Evropës, duke shërbyer si një shembull ish ndritshëm për shumë të tjerë, përfshi edhe vende brenda Bashkimit Evropian, kur vjen fjala për angazhimin për një shoqëri gjithëpërfshirë, se ku të gjitha pakicat janë të barabarta dhe të mbrojtura njësoj. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nënkupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit ardhshëm. Ndërkohë, çfarë ndodh në këtë proces me Maqedoninë e Veriut? Ndajmë sot një bisedë me zotin Arben Fetaj, zëvendës kryeministër i qeverisë Mickoski. Mirë se vjen, kënaqësi që jam me ne, faleminderit shumë për kohën. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Zoti Fetaj, Shqipëria bën një hap përpara drejt Bashkimit Evropian sot, një ditë historike, e quajti kryeministri Rama me ulje në tryezën e dytë ndër qeveritare. Në një rrugë kur deri më sot kishim në krah edhe shkupin zyrtar, por rrugët ona tashmë janë ndarë. Maqedonia mbetet në vend numero, mund t'i kushtojë kjo qeverisë? Ndaj mendimin se kjo është vërtet një moment historik. Është moment historik për shqiptarët, për Shqipërinë, po ashtu edhe për politikën e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Pra këtu duket se ekziston një momentum të cilin nuk e kishim deri më tani, që konfirmon se Bashkimi Evropian është i vendosur për të vazhduar me politikën e zgjerimit dhe me integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Me Shqipërinë është e vërtet se ishin bashkë në këtë rrugtim deri më tani. Unë shfrytëzoj rastin të falenderoj qeverinë e Shqipërisë për solidaritetin e treguar në vazhdimsi përsa i përket futjes në paket apo hapjes në paket të negociatave për dy vendeve tona,
Un nuk besoj se me këtë ne e kemi humbur hapin, besoj se në momentin e parë që i kryejm ndryshimet pushtetuese, do kapim edhe ne këtë momentum, këtë tren të zjerimit të bashkimit evropian dhe do vazhdojmë bashkarisht rrugtimin ton me Republikën e Shqipërisë. U ndaj përmend ato fjalëshin vend numero. Sa kohë ka Maqedonia që qëndron këtu, zoti Fetaj, dhe do duhet të fajsojmë opozitën e sotme, qeverinë e djeshme, apo se cila palë politike, apo se cila qeverinë e drejtim të Maqedonisë të Veriut ka përgjegjësinë e saj? Po shini, Maqedonia e Veriut në vitin 2002 ishte vendi i parë që nënshkroi marrëveshje për stabilizim asociim. Pra ishte vendi lider për sa i përket zgjerimit nga vendet e Ballkanit Perëndimor, o për shkak të çështjeve bilaterale është e vërtetë se qeveritë e kaluara dhe shteti ka vend numëruar. Ka patur lëvizje në periudhën paraprake për sa i përket mos marrëveshjeve bilaterale me Greqin, të cilat janë të ikaluar me marrëveshjen e Prespës dhe kemi bërë hapa të mëtutjeshëm në integrimin ton si vend në strukturat e sigurisë dhe ato evropiane, pra NATO, dhe tani jemi në prag të hapjes së negociatave përfundimtare për antarësimin e vendit në bashkimin evropian. Këtu unë nuk dua të etiketoj asë njeri, kanë qenë proceset të dhimshme në përmes të cilave ka kaluar vendi, keni parasyshe është dashur të ndryshohet emri dhe ne i mirë kuptojmë letë themi ndjenjat e bashkëqytetarëve tonë Maqedonas në këtë drejtim. Uroj se shumë shpejt do të gjindet një zgjidhje përfundimtare edhe në çështjen që na ndan me Bullgarin dhe se do vazhdojmë shumë shpejt me fazën tjetër të negociatave për antarësim në BE. Zoti Fetaj, kryeministri Miskoski ka bërë të ditur se ka përgatitur një letër me propozime të reja për vazhdimin e negociatave, e cila do t'i dorëzohet zyrtarisht edhe Bashkimit Evropian. Në çfarë faze është se besoj dje në Berlin kryeministri Miskoski ka diskutuar këtë ide apo jo? Në dijenin tuaj. Po sigurisht edhe këtë dialog me Bashkimin Evropian dhe me partnerët tonë strategjik e kemi filluar qysh në ditët e para të qeverisjes son të re. Në vazhdimësi si qeveri e kemi thënë se duam të sigurohemi, të kemi garanca se me te kalimin e ndryshimeve kushtetuese, e çështjes së ndryshimeve kushtetuese, nuk do ketë më veto të reja në rrugtimin ton evropian. Një ndër propozimet kryesore të kryeministrit dhe të qeverisë së Maqedonisë së Veriut është ideja për hyrje në fuqi në mënyrë suspensive të ndryshimeve kushtetuese sipas modelit të marrëveshjes së Prespës, pra ideja që ndryshimet kushtetuese të hynë në fuqi në momentin e ratifikimit të traktatit për antarësim. Presim që ky propozim dhe zgjidhje të tjera që do të mund të diskutohen me partnerët tanë dhe me Bullgarinë do të jenë shumë shpejt në tavolinë dhe se do gjejmë zgjidhje në momentin e parë kur në Bullgari kemi një qeveri politike pas zgjedhjeve të atjeshme të cilat do mbahen gjatë muajit. Domethënë, na hapni një derë, të ndërmarrim një hap dhe më pas të ketë vimësi, reforma dhe gjithçka që do duhet të kalojë në një proces të integrimit apo jo. Pra kjo është kërkesa për Bashkimin Evropian. Jo. Reformat vazhdojnë. Njëjtë si Shqipëria dhe vendet tjera të Bashkimit Evropian, ne kemi miratuar agjendën e reformave. Agjenda e reformave dhe reformat në tërësi janë të domosdoshme. Ata janë natyrisht shkojnë krahas procesit integrus, janë pjesë kyçe e procesit integrus, po nuk duhet të ndërlidhim ne tash reformat që i kemi të domosdoshme në sektorin ekonomik, në shtetin e drejtës, e kështu me radhë, me çështjen që kemi përpara dhe që është ndryshimi i kushtetutës. Dakord, e keni mbështetjen e opozitës në parlament, zoti Fetaj, për ndryshimet kushtetuese që si hap duket i vonuar. Ata thonë se nuk do ta pengojnë në fakt të ardhmen evropiane të vendit, ndoshta këtu bashkohet opozita dhe majoranca në Shqipëri me atë në Maqedoninë e Veriut sa i takon integrimit dhe mbështetjen atje opozita ka thënë që do ta jap. Por i besoni, mund të mbetet integrimi pastaj peng i mungesës së vullnetit politik?
Jo, në këtë drejtim nuk kam asnjë dyshim. Përjashtoj një Levica, që është një forcë ekstremiste, besoj se të gjitha partitë tradicionale, si që janë SDSM dhe BDI, një zëri do përkrajë ndryshimet kushtetuse në momentin që fillon procedura parlamentare. As më tepër që zgjidhja që është në tavolinë është produkt i qeverisjes së tyre, qeverisjes paraprake SDSM BDI. Unë nuk kam asnjë dilemë për numrat, ne si qeveri e re reformatore jemi shumë afër apo jemi në fakt në një numër prej 80 deputetësh që është shumica e cila nevojitet për kalimin e ndryshimeve kushtetuese edhe pa opozitën. Po unë këtu nuk kam asnjë dilemë që edhe opozita do jetë pjesë e kësaj zgjidhje dhe se edhe ata do përkrajnë 100% vazhdimin e rrugës evropiane të vendit. Shumë e qartë. Ndërkohë në Berlin, zoti Fetaj, dhe përsëri nuk e di, besoj si zëvendës kryeminist i parë jeni informuar, ishte edhe kryeministri i qeverisë përkohshme të Bullgarisë, zoti Dimitar Glavchev, ka patur takim me të nga ana e kryeministrit Miskoski, pritet që të ketë një takim, apo do të pritet deri në formimin e qeverisë së re dhe ndoshta deri në atë kohë do të dialogohet me presidentin Rumen Radev? Jo, si që thashe dhe më herët, jemi në dialog me Sofjan qysh nga fillimi, me Sofjan, me Bruxellin, me Shëbat, me të gjithë partnerët tanë. Ka patur takime të vazhduara në nivellet të ndryshme, madje ka patur edhe vizit në Sofje nga presidentja e vendit dhe është me rëndësi që ky dialog i vazhdushëm, i përhershëm me të gjitha palët në Sofje të vazhdoj. Si që thashe dhe më herët, unë uroj që kjo periudhë që kishim në Bullgari me qeveri teknike të një pasnjëshme të te i kalohat dhe se zgjedhjet e 27 tetorit do prodhoj një qeveri politike me të cilën do të mund të gjejmë bashkë një zgjidhje dhe të mbyllim këtë çështje. Ndërkohë, kryeministri Mickoski ka thënë qartë, jam gati për negociata, por theksoj se ka dallim mes dialogut edhe negociatave. Çfarë do të kuptojmë me negociata dhe çfarë do të kuptojmë me dialog? Gjithmonë flas në raportet Shkup-Sofia. Shqipni, unë nuk du të futëm në interpretime rreth deklaratave të kryeministrit, besoj se ai do e sqaroj vetë këtë pjesë dhe do ja lëm ati ta sqaron. Ajo që është e qartë është se këtu nevojitet një angazhim serios midis dy qeverive për të gjetur një zgjidhje e cila na mundson që të vazhdojmë rrugtimin tonë evropian. Dakord, ka qeveria e Shkupit bashkëveprim aktualisht me Komisionin Evropian, partnerët edhe institucionalisht zoti Fetaj për të vijuar me ecurin drejt Bashkimit Evropian, pra për të mos mbetur pa, sidomos pas lëshimeve që ju i përmendëm pak më parë, pas lëshimeve dhe sakrificave dhe të dhimbshme se që ju i theksuat, i është dashur të bëjnë ndër vite duke nisur që nga çështja e emrit. Po, është e vërtet se janë bërë disa kompromise të cilat kanë qenë të dhimbshme për bashkëqytetarët tanë Maqedonas, për partitë politike maqedonase. Këtu dua të theksoj se ka pasur në qeverisën paraprake një munges konsultimi, një munges përfshirje të opozitës, veçanërisht në segmentin Maqedonas, dhe prandaj jemi këtu ku jemi sot. Pra, edhe qeverisja paraprake, madje ata më shumëti kanë përgjegjësi të madhe për situatën në të cilën jemi si shtet. Ka patur edhe mashtrimet një pasnjëshme. Disa herë qeverisja paraprake ka festuar fillimin e negociatave për bashkimin evropian. Ne atëherë si opozit kemi thënë në vazhdimësi që nuk hapën negociatat pa ndryshuar kushtetuta dhe sot dalim përsëri te fjalët tona. Ajo që është e qartë është se tani duhet të gjetur një rrugdalje nga kjo situatë për t'i hapur negociatat. Ne përsa i përket dialogut me institucionet e Bashkimit Evropian, Komisionin, përfaqësuesin e lartë e kështu me radhë, jemi në kontakt të vazhdueshëm. Qysh nga dita e parë, ka patur vizita të shumta në Bruksel dhe në kryeqytetet tjera evropiane dhe kemi dakordim, kemi garanca se më një herë pas arritjes së ndryshimeve kushtetuese, qysh të ditën e nesërme mund të thirrët konferenca ndërqeveritare në mënyrë që t'i hapim edhe formalisht negociatat për antarësimin e vendit tonë në BE. Edhe diçka të fundit në lidhje me ndryshimet kushtetuese, ka patur deklarata dhe informacione se kryeministri ungarez, vendit të cilit mban dhe presidencën e radhës të Bashkimit Evropian, zoti Viktor Orban,
po tenton që të negocojë me spalve për të bërë bashkë një tryezë, kryeministri Mickovski dhe një përfaqësues nga qeveria bullgare, qoftë edhe presidentin Radev. Mund të ndodhë shpejt, ka diçka konkrete, një angazhim konkret nga ana e kryeministrit Orban? Po kjo ishte deklarat publike, kryeministrit Orban, natyrisht se i takon edhe të luaj një rol ndërmjetësusi, letësusi, si kryesus i bashkimit Evropian, me që vendi i ti mban kryesimin e presidencën e bashkimit Evropian në këtë 6 mujor, çdo përpjekje për të gjetur një zgjidhje, për të lehtësuar dialogun midis dy qeverive, midis dy vendeve, është e mirë se ardhur. Ne jemi të gatshëm, e kemi thënë qysh në fillim, për të filluar dialog, për të vazhduar në fakt dialogun me Bullgarinë, dhe se jemi shumë të interesuar madje të kemi këtë dialog më të etabluar. Dakord, edhe së fundmi zoti Vetaj dua t'ju pyes pak edhe për qeverinë, një qeveri e re, mbi 100 ditë në detyrë, një bashkëpunim koalicioni shqiptar dhe VMRO do punojë Krisja Mickovskit. Si po duket zoti Vetaj? Çfarë do të veçonet ju në këto thuese 4 muaj bashkëqeverisje? Po, këto ditë ne i kishim edhe si qeveri, edhe si koalicion vlen shqiptar në kuadër të qeverisë reformatore, njarjet, preskonferensat të ndryshme për t'i paraqitur rezultatet e punës son në këtë 100 ditë të parë. Dua të filloj me gjithat duke thënë se ne e gjetëm shtetin, kure morëm pushtetin, në një gjendje të mjerushme. Kishte këtë qeverisje gjithande, korupcion të atashëm, keq menaxhim të parasë publike, gjetëm një buxhet të masakruar dhe të shpenzuar në shkallë prej 71% në 5 muajt e parë të vitit, për arsye kryesisht elektorale, borxhe të trashëguara thujse në çdo institucion, por edhe për kundër kësaj kemi arritur disa rezultate shumë të mira. Qindra rezultate, në fakt, qindra projekte janë prezentuar nga qeveria në kuadër të aktiviteteve rreth 100 ditë të parë, kemi rritje të rrogave dhe të pensionave, kemi 600 milion investime të reja, investimet të huaja të reja, numra këto që nuk ishin parë në dy përbërjet paraprake të SDSM-s dhe BDI-s. Kemi 500 milion euro të injektuara në ekonominë tonë përmes një huaje nga Ungaria, siç mund të jeni informuar. Shumë projekte madje që prekin drejt për drejt shqiptarët, qytetarët shqiptarë të këtij vendi, të cilat ishin të paimagjinueshme në qeverisën paraprake. Kemi 34.5 milion euro investime për finalizimin e kampusit të Universitetit Nëna Terezë në Shkup, kemi 30 milion investime në komunat shqiptare, anemban vendit, kemi shpëndar si qeveriere për her të parë, bashkë me autoritetet, me ambasadorin e Shqipërisë në vend, në shumicën e rasteve, abetarën e unifikuar shqiptare, gjë që ishte premtuar për dekada me radhë dhe asë një herë nuk ishte bërë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Kemi po ashtu themelimin e Akademisë Shqiptare për Shkencë dhe art në Maqedoninë e Veriut, që po ashtu ishte diçka e pa imaginushme në qeverisën e BDI-s. Keni parasysh se Akademia e Maqedonisë për Shkencë dhe Art nuk ka thuise as një shqiptar të përfaqësuar aty, madje nga ky institucion që financohet me paratë tona, me taksat e qytetarëve shqiptar të këtij vendi, kanë dalur enciklopedi e projekte të lloj-llojshme, të dëmshme për identitetin ton shqiptar, për kombin ton shqiptar. E qartë, shumë interesante se çfarë është arritur në 100 ditë, megjithatë qeveria dhe bashkëqeverisja sapo ka nisur punë. Ju falenderoj shumë zoti Vetaj për kohën që ishit me ne në këtë ditë rëndësishme për Shqipërinë, por edhe për të parë se si do të procedohet më tej për Maqedoninë e Veriut. Ju uroj punë të mbar. Faleminderit, urime edhe një herë dhe urojmë që shumë shpejt të ribashkohemi në rrugtimin tonë evropian. Shpresojmë. Faleminderit. Izraeli kundërpërgjigjet me ashpërsinë e sulmeve të fundit të Hezbollah pas vrasjes së 4 ushtarëve. 22 viktima janë shkaktuar gjatë orëve të fundit. Kryeministri Benjamin Netanyahu zotohet për hakmarrje kundër Hezbollahut. Ne do të vazhdojmë të kodasim pa mëshirë Hezbollahun, kështu është shprehur kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu nga baza ushtarake e cila u godit nga Hezbollahu dhe që u mori jetën 4 ushtarëve izraelit.
Duat jemi qartë, tha Netanyahu, ne do të vazhdojmë të godasim pamëshirë Hezbollahun në të gjithë pjesët e Libanit, përfshirë dhe Beirutin. Ne kemi demonstruar këtë kohë të fundit dhe do të vazhdojmë ta demonstrojmë këtë edhe në ditën e vim, tha ai. Jashtëpërishtë edhe reagimi i ministrit izraelit të mbrojtjes, Yoav Gallant, i cili tha homolog do të jetë amerikan Lloyd Austin se Izraeli do të jepte një përgjigje të fuqishme Hezbollahut. Gallant foli me Austin dhe theksoi shpërsinë e sulmit dhe përgjigjen e fuqishme që do të merrej kundër Hezbollahut, thuhet në deklaratë. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Mbrojtjes tha se gjatë telefonatës Austin ripoi angazhimin e thellë të SBA-s për sigurinë e Izraelit dhe shpreh rëndësinë e një rrugë diplomatike për të ofruar siguri për civilit në të dy anët e kufirit. Si akmarrje sulmeve të Hezbollahut, Izraeli lëshoi një sulm të rrufeshëm në qytetin Aito, qytet me shumicë të krishterë në veri të Libanit, duke lënë të vdekur 22 persona. Sa kaq, ushtria izraelite ka zbuluar një bazë të madhe nëntokësore të forcave elitare të Hezbollahut në Libanin një gor 800 metra gjerë. Brenda kompleksit i dëfoi gjetje raketa helikopterësh, predha, mortajash, motocikleta, strehim dhe automjete për qëndrime të gjata. Hezbollahu deklaroi ushtrinë izraelite synonte të përdorte këto armë për planin e tij të pushtimit, pushtimi Galiles, duke fshehur qendrën e komandës në një zonë civile. Zëdhënësi i DF-s Daniel Hagari në një video tregon motocikletat me të cilat Hezbollahu planifikonte të hynte në qytetet izraelite të Kiryat Shmona dhe vende të tjera për të kryer një masakër. Policia amerikane ndaloi një person të armatosur pranë një vendi ku Donald Trump mbajti një tubim elektoral. Dyshohet se kjo mund të ketë qenë një tjetër tentativë për vrasje. Një atentat i tretë i mundshëm ndaj Donald Trump u pengua në Kaliforni, ku republikani zhvilloi një tubim. 49-vjeçari Van Miller nga Las Vegas u shfaq në hyrje të një prej postobloqeve, duke treguar një akreditim të rrem VIP. Pas dyshimeve, personeli sigurisë kontrolloi makinën e Millerit, një furistrat të zezë dhe gjeti të paktën dy armë brenda dhe më shumë municione pranë tyre. Përveç kësaj, dyshuari kishte shumë pasaporta dhe leje drejtimi me emra të tjerë. Makina u konstatua e paregjistruar dhe me targa false. Burri u arrestua për armbajtje pa leje dhe më pas u lirua pasi kishte paguar një garanci prej 5000 dollarësh. Ai do të duhet të dalë para gjykatës më 2 janar 2025. Policia nuk e konsideron rrezik, por tashmë shërbimi sekret dhe FBI kanë marrë në dorë rastin në fjalë. Nuk ka asnjë mënyrë që ndonjëri prej nesh të di me të vërtetë se çfarë kishte në kokën e tij. Mund t'ju them se asnjë nga 50.000 personat e tjerë që u paraqitën për atë event nuk solli më shumë pasaporta me emra dhe armë të ndryshme se ai. Shërifi Chad Bianco shpjegoi se ajo që ndodhi nuk ndikoi në sigurinë e ish-presidentit Trump apo pjesëmarrësve në tubimin elektoral. Por shtoi se me gjas është parandaluar një tjetër atentat. Miller, personi dyshuar, ishte i regjistruar si votues republikan. Madje në zgjedhjet paraprake të dy viteve më parë, kishte kandiduar për një karrige në Kongresin Shtetëror të Nevadës, por nuk kishte fituar. Në rrjetet sociale ai pretendonte se kishte punuar për më shumë se 20 vite si gazetar investigativ dhe producent, ndërsa veten e portretizonte si një individ antisistem. Trump u ka mbijetuar dy atentateve deri më tani. Agjencia Hapësinore Amerikane ka nisur me një mision të rëndësishëm kërkimet për jetë në hapësirën rreth planetit më të madh Jupiterit. Anija kozmike, e cila person afro 6000 kg, do të hyjë në orbitën rreth Jupiterit në vitin 2030. 5 4 3 NASA nisi një anije kozmike nga Florida në një mision për të ekzaminuar nëse hëna e Jupiterit, e quajtur Europa, mund të ketë jetë. Fokus do të jetë pjesa e guaskës e Jupiterit, e cila mendohet si përmban grimca oksigjenike. Anija kozmike e Agjencisë Amerikane të Hapësirës Europe Clipper u nis nga qendra hapësinore Kennedy në Cape Canaveral në një raketë SpaceX. Sonda robotike me energji diellore do të hyjë në orbitë rreth Jupiterit në vitin 2030, pasi ka udhëtuar rreth 2.9 miliard kilometra në 5 vjet. Nisja ishte planifikuar për javën e kaluar, por u shtypë shkaktuar uraganit Milton. Kjo është anija kozmike më e madhe që NASA ka ndërtuar për një mision planetar, me rreth 30.5 metra gjatë dhe rreth 17.6 metra të gjerë, me antena dhe grupe diellore më të mëdha sa një fushë basketbolli, ndërsa peshon afërsisht 6000 kg. Administratori i NASA-s, Jim Free, tha në konferencë para nisjes së diellit se Europa krenohet me një nga mjediset më premtuese për banueshmërinë e mundshme në sistemin tonë diellor për Titokos. Megjithëse ai vënë duke se ky mision nuk do të jetë një kërkim për një organizëm të gjallë aktual. Shkencëtarët besojnë se Europa ka kushte të përshtatshme në sipërfaqen e saj të akullt për të mbështetur jetën. Kushtet e saj janë uji, energjia, kimia dhe stabiliteti, tha Sandra Connelly, zëvendës administratore asociuar e drejtorisë së misionit shkencor të NASA-s. Europe Clipper do të operojë një mjedis intensiv rrezatimi rreth Jupiterit, planetit më të madh të sistemit tonë diellor.
Jupiteri është i mbështjellë nga një fushë magnetike rreth 20.000 herë më e fortë se ajo Tokës. Kjo fushë magnetike rrotullohet duke kapur dhe përshpejtuar krimsat e ngarkuara dhe duke krijuar rrezotim që mund të dëmtojë anijen kozmike. NASA krijoi një kasafort të bërë nga titani dhe alumini brenda Europe Clipper për të mbrojtur elektronikën e saj të ndjeshme nga ky rrezotim. Për kandidatin e Republikan për shtëpinë e bardhë Donald Trump, armiku i brendshëm është shumë herë më i rrezikshëm se ai jashtë. Në një intervistë për median amerikane Fox News, Trump theksoi se Kina dhe Rusia nuk kanë të njëjtën rrezikshmëri si kërcënimi që po i kanoset SBA-s nga brenda saj. Biden nuk e ka idenë se çfarë po ndodh me gjithë drejtsinë. Ai e kalon pjesën më të madhe të ditës duke fjetur. Unë mendoj se problemi më i madh është armiku nga brenda. Madje as njerëzit që kanë hyrë dhe kanë shkatruar vendin tonë, duke shkatruar totalisht vendin tonë. Qytetet, fshatat po përmbyten. Por nuk mendoj se ata janë problemi për sa i përket ditës së zgjedhjeve. Mendoj se problemi më i madh janë njerëzit nga brenda. Kemi disa njerëz shumë të këqij, kemi disa të sëmurë, të çmendur, të majt radikal. Ata do ta minojnë vendin. Unë gjithmonë them se ne kemi dy armiq. Ne kemi armikun jashtë, më pastaj kemi armikun nga brenda. Dhe armiku nga brenda për mendimin tim është më i rrezikshëm se Kina, Rusia dhe të gjitha këto vende. Sepse nëse keni një president të zgjuar, ai mund t'i trajtojë ato shumë lehtë. Korea e Veriut ka hedhur në erë dy rrugët kryesore që dikur e lidhin atë me jugun në një veprim që reflekton tensionet e larta mes vendeve. Diktatori Kim Jong-un blodhi edhe Këshillin e Sigurisë Kombëtare dhe premtoi hakmarrje ndaj dronëve të lëshuar nga Seuli. Një tabelë që lexon lam të mirë. Më pas një shpërthim i fortë. Kështu Korea e Veriut hodhi në erë pjesët veriore të rrjetit rrugor ndër korean që nuk ishin më në përdorim. Lajmi u bë ditur nga komanda e shefave të përbashkët të shtabit në Seul. Lëvizja e njoftuar disa ditë më parë është një shenjë mëtejshme e tensionit në rritje midis Seulit dhe Pjenjanit. Rrugët e hedhura në erë nga ushtria e Koreas së Veriut ishin përdorur më parë për tregtin ndërkufitare me Korenë e Jugut. Agjencia e lajmeve Yonhap raportoi se ushtria e Koreas së Jugut qelloi disa të shtëna në përgjigje të shpërthimeve të Veriut që shkatruan pjesë të dy rrugëve të rëndësishme ndërkoreane në territorin e saj. Tension nuk ka vetëm në tokë, por edhe në qiell. Lideri i Koreas Komuniste Kim Jong-un zhvilloi një takim të nivelit të lartë për sigurinë kombëtare për të vlerësuar dhe përpiluar një plan për veprim ushtarak të menjëhershëm në grindjen me Seulin për fluturimin e dronëve. Pjenjani ka akuzuar Korenë e Jugut se ka shkelur 3 herë hapësirën ajrore me qëllim për të lëshuar fletushka me propagandë kundër regjimit diktatorial. Në mesin e pjesëmarrësve në takim të sigurisë ishte kreu i ushtrisë dhe ministri i mbrojtjes. Ndërsa Kim Yo-jong, motra e pushtetshme e liderit të Koreas së Veriut, konfirmoi se ka prova të qarta të përfshirjes së ushtarëve të Jugut në lëshimin e dronëve në Pjenjan. Ajo kërcënon Seulin se do të paguajë një çmim të lartë për ato veprime. Pas pak në ditar, rektorët e universiteteve publike dhe private i kërkuan kryetares kuvendit pe zulloj shqyrtimin e projekt ligjit për shkencën, pasi nisma e Ministrisë Arsimit bie ndesh me kushtetutën. Kryetari Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi u shpre në mbështetje të ligjit, teksa zbuloi se ngritja e Këshillit Kombëtar të Shkencës ishte propozimi i tij.
Shqipëria pritet të marrë një tjetër eurobond vitin e ardhshëm me vlerë 600 milionë euro. Shuma që do të shlyhet në një afat prej 15 vitesh do të përdoret për të larë borxhet aktuale dhe për shpenzimet të tjera në mbështetje buxhetore. Ekonomia shqiptare po kalon ndoshta ditët më të mira ndonjëherë, por qeveria po kërkon të shtojë borxhet. Vitin e ardhshëm vendi pritet të dalë në tregjet e huaja për të marrë 600 milionë euro hua. Ministria Financeve ka nisur procedurat për të kërkuar një firmë të specializuar në dhënien e këshillave ligjore për marrjen e eurobondit. Marrja borxh nuk është një histori suksesi, por nuk tregon edhe performancë negative të ekonomisë. Pra realisht borxhi merret për të shlyer në këtë rast një pjesë të borxhit vjetër dhe pastaj për të financuar deficitin buxhetor të vitit korrent. Në garën e shpallur thuhet se ky eurobond që pritet të merret në muajt e parë të vitit 2025 do të përdoret sa për të mbuluar nevojat e qeverisë për investime, aq edhe për të financuar borxhet e vjetra. Duhet zotësia si përdoret. Pra, nëse ne do arrim që me këtë borxh jo vetëm të shlyejmë, por dhe të riprodhojmë, automatikisht ekonomia do të performoj pozitivisht dhe neve do futemi në rrugën e uljes e borxhit publik. Pra, mënyra se si përdoret është shumë e rëndësishme. Duke qenë se pas tërheqjes së valës së inflacionit, bankat qendrore po lehtësojnë politikat e tyre monetare duke ulur normën bazë të interesit, borxhi mund të merret me një kosto më të ulët se sa eurobondet e shkuara. Nuk ka të bëj numri i eurobondeve që janë emetuar, edhe pse kjo ka një treguese që kur tregjet ndërkombëtare ty të presin pozitivisht, në një farë mënyrë tregon besimin që ata kanë në ekonominë shqiptare dhe kjo ka ardhur duke u forcuar. Pra, në raport me përqindjet me cilat është marrë eurobondi, unë them që besimi i tregjet ndërkombëtare në ekonominë shqiptare ka ardhur duke u rritur. Kjo do të ishte hera e 7 që nga viti 2010 që Shqipëria del në tregjet e huaja për të marrë borxh. Deri më tani vlera e eurobondeve shkon në 3.15 miliard euro. Të dhënat nga financat tregojnë se aktualisht në portofolin e borxhit shtetëror janë 4 eurobonde në vlerën totale prej 2.4 miliard euro, apo rreth 255 miliard lek. Rektorët e universiteteve publike dhe private i kërkuan kryetarës së kuvendit të pezullojë shqyrtimin e projekt ligjit për shkencën. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e Edukimit, konferenca e rektorëve ka deklaruar se nisma e Ministrisë së Arsimit bie ndesh me kushtetutën. Kryetari i Akademisë së Shkencave, Skënder Gjynushi, u shpreh në mbështetje të ligjit, teksa zbuloi se ngritja e Këshillit Kombëtar të Shkencës ishte propozimi i tij. Universitetet i kërkojnë kryetares së kuvendit Elisa Spiropali pezullimin e procedurave parlamentare për projekt ligjin e shkencës. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e Arsimit, konferenca e rektorëve argumentoi se përse drafti paraqitur nga Ministria e Arsimit për kërkimin shkencor është në shkelje të hapur të kushtetutës dhe të ligjit të arsimit të lartë. Kemi dërguar dy shkresa. E para i kemi thënë që të pezullohen procedurat parlamentare, sepse ne kemi çështje të rëndësishme përmbajtësore, parimore, kushtetuese, dhe e dyta i kemi quar në mënyrë të përmbledhur. Problematikën tonë në 24 faqe nuk është për të kaluar në seancë plenare, sepse ka problemet forta me kushtetutën, ka problemet forta me lirinë e kërkimit shkencor dhe autonominë, ka problemet forta kolizioni ose përplasje me aktet ligjore sot në fuqi. Profesor Artan Hoxha, kryetari i konferencës së rektorëve dhe një nga hartuesit e ligjit të arsimit të lartë në 2015-ën, deklaroi se drafti i Ministrisë për Shkencën i kthen universitetet në komunizëm, ku para viteve 90 kërkimi shkencor drejtohej nga Akademia e Shkencave. Ishte organizuar ndryshe kërkimi shkencor përpara 90-s. Ishte Akademia e Shkencave, institutet dhe institucionet tjera, ku pjesa e arsimit lartë ishte e ullët në atë aspekt. Mbas 90-s, ashtu sikurse në çdo vend tjetër evropian dhe botror, arsimi i lartë i ka të tre këmbët e tija të vendosura dhe të sankcionuara tashmë. Por ndryshe nga universitetet, kryetari i Akademisë së Shkencave vlersoi projekt ligjin. Gjatë seancës dëgjimore, Skënder Gjynushi zbuloi se ngritja e Këshillit Kombëtar të Shkencës ishte e propozimi i tij. Kemi ndikuar së fundi vetëm që të ketë Këshill Kombëtar, të jetë i
pa tjetër i kontroluar, ose më sakt shumica tjetë nga shkenca, ne kemi qëndë përfajsuar në komisionin e ngritur me këtë, për këtë qëllim. Sigurisht kemi dhën kontributin ton me hope, do të është një farë mënyre, por në tërsi, në parime, kemi mbështet të projekt ligjë. Drejtues të shkollave të larta treguan se variantet e projekt ligjit për shkencën, që kishin konsultuar më herët me Ministrinë e Arsimit, ishin krejt të ndryshme nga i që po diskutohet në komisione. Rektorët shprehen keqardhje për kalimin e draftit nga dy komisione të tjera, duke e bërë gati drejt miratimit nga parlamenti. Qëndrojmë te kjo temë, sepse ka një datë që është 16 tetori, ku zonja Kushi u bëri thirrje grupeve të ndryshme të interesit, shoqëria civile, deputetë organizata apo edhe individ aktiv që të japin sugjerimet e tyre për rregullime apo qoftë edhe vërejtje dhe kritika. Dhe përveç konferencës së rektorëve, ka një letër, një kërkesë të dorëzuar në kuvent për pezullim procedurave parlamentare për këtë ligj edhe nga zoti Afrim Krasniqi, politolog nga drejtues nga Instituti i Studimeve Politike që ka dorëzuar një shkresë të tillë. Mirë se vjen zoti Krasniqi, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit shumë. Jeni mes atyre që edhe zyrtarisht e kanë ndërmarrë këtë iniciativë për të kundërshtuar ngritjen e Këshillit Kombëtar të Shkencës dhe Kërkimit Shkencor që do drejtohet nga Rama dhe 7 ministrat të tij veç të tjerëve. Çfarë ju shqetëson? Cilat janë kritikat tuaja zoti Krasniqi në lidhje me këtë projekt ligj? Së pari unë kam dërguar disa herë opinione, sa në shkërkuar nga ministria dhe mos gaboj gjatë dy viteve të fundit të shkërkuar 3 herë me cilësinë e studiusit në Institutin e Historisë. Ndërkohë që ju komunikua që nuk ka pasur reagime publike përmes platformës konsultimi publik. Në fakt unë kam si individ e kam testuar disa herë bashkë me bashkëmundur dhe mi dhe platforma nuk funksionon. Kështu që vetë kuvendi duhet sarojë publiku pse qytetarët nuk mund të kenë akses në platformë për dhënë opinion në lidhje me projekt ligje. Kurse për shkuar tek tema kryesore, unë nuk mendoj që është vetëm kjo pikë që përbën problem në ligjin për shkencën në arsim dhe atë që quhet po themi kërkimi shkencor. Ajo që quhet këshilli ose struktura e drejtuar nga komisioni është një nga pasojat e dukshme politike, por vetë ligji, mënyra se si është hartuar, mënyra si është trajtuar raporti i ligjit me parimet kushtetuese, autonominë dhe pavarësinë dhe me konceptin e kërkimit shkencor, duket se është kthemi dukshëm pas, sepse kemi të bëjmë me koncepte të cilat jo vetëm cenojnë dukshëm konceptin e lirisë akademike dhe kërkimit shkencor, por në disa aspekte të drejtat e njerëzit dhe vendosin deri diku institucionet e kërkimit shkencor në nivelin e një drejtorie arsimore periferike të Shqipërisë, duke i dhënë kompetencë ekzekutive të plot strukturat Ministrisë së Arsimit për vendosur gjithçka që lidhet me shkencën në Shqipëri, një funksion që nuk e ka asnjë vend i Bashkimit Evropian dhe asnjë vend kandidat i Bashkimit Evropian. Zotë Krasniqi, ajo që ne kuptuam edhe nga diskutimet dje në seancë dëgjimore, me praninë edhe të rektorve, edhe dje në komision, u tha që deri tani ne po merreshim me një projekt ligj krejt tjetër, ju e përmendët pak më parë që ja kam kundërshtuar 3 herë, shumica më përpara në versionet e tjera u tha që do të ishin universitetet, pastaj na doli një draft krejt papritur dhe duket sikur edhe ne tani jemi pjesë e qeverisë. Është apo jo projekt ligji i tretë që diskutohet në lidhje me shkencën dhe kërkimin shkencor dhe ngritjen e këtij Këshilli Kombëtar? Problemi është që është pak më i thellë se sa kaq, sepse unë jam dieni pranaj po ju marr kohë për të sarruar publikut. Duke sigur ka një ndikim informal për të kaluar shpejt ligjin parlament dhe ka interesa informale që nuk janë me interesat e kërkimit shkencor në Shqipëri. Edhe dy aktorët që uftuan dje për të folur, Akademia e Shkencave, Kryesia e Akademisë, jo Akademia e Shkencave, dhe Konferenca e Rektorëve janë dy prej aktorëve kryesor përfitues ose dëmtues për shkak ligje, po ka dhe aktorë të tjerë, të cilët nuk janë përfshirë dhe nuk janë marrë parasysh në gjithë të proces. Sepse ligji nuk bëhet vetëm për dy funksionarë, bëhet për një numër më të madh individësh dhe është më afatgjatë se sa mandatet e individëve të caktuar që drejtojnë së në Shqipëri. Le të kujtojmë që ligji është nisur në kohën e zonit Kushit, ajo ka qenë po themi autoria zyrtare e ligjit dhe sot ka një paradoks madh që njëti person në cilësinë e drejtuesës komisionit gjykon produktin e saj dhe normalisht e lavdron, siç ndodhi edhe dje dhe gjë që nuk shkon në atë që quhet integriteti i madh parlamentar. Së treti, më ka bërë shumë përshtypje dhe gazetarëve duhet ju këtë bërë përshtypje fakti që shumica antarëve të komisionit që folën dje nuk e kishin idenë as ligjit, as relacioneve dhe thonë madje nuk kemi informacion për to dhe nuk i kemi lexuar. Dhe nëse shikoni kronikën e fillimit me kronikën e mbarimit,
Në fund fare nuk ngeli asnjë deputet në sallë, më prej është drejtues zonë Kuçi dhe njëri nga ata që është i zonës Spiri. Se nuk ka interes. U larguan, bëhet fjalë për ligjin e shkencës. Nuk ka ligj më të madh në Shqipëri. Ligji vetëm i elitës Shqipëri dhe lidhet me perspektivën e Shqipërisë dhe me sfidat e Shqipërisë. Nuk e kishin lezuar, e votuan dy komisione pa lezuar, sot edhe komisioni i financave kaloi me 5 minuta nën për nën pa shëruar asnjë opinion tjetër. Ndërkohë që duke sigur procesi parlamentar do avancoj, sepse e përsëris, interesat informale dhe lidhjet e shkurtra janë më të fuqishme në Shqipëri se sa rruga ligjore dhe procedura parlamentare e rregullt që do duhet kishte një parlament që sot tashmë hyn në fazë të rënë raport me Bashkimin Evropian. Ju nisat duke thënë që platforma e Kuvendit nuk punon, po zonja Kushi thotë që keni kohë deri nesër, 16 tetor nesër. Më thënë duket që ka një lloj nxitimi. Ju mund të aprovoni nga studia nuk punon dhe unë kam vite që paraqes me shkresë zyrtare në parlament që nuk punon e platformë dhe parlamenti e pranon që nuk punon, por në Shqipëri gjërat bëhen për të huajt dhe nga aspekti teknik ata thonë kemi një platformë konsultimi. Gjithsesi, për të marrë me thelbin, si regull, ligji shkencës duhet ishte ligji në hierarkin më të lartë të aqë quhet kërkimi shkencor arsimi i lartë në Shqipëri. Ne çka kemi bërë? Kemi miratuar ligjin arsimit të lartë, kemi miratuar ligjin akademisë shkencave dhe pastaj kemi shkuar te ligji kryesor që është ligji i shkencës. Dhe ligji i shkencës në vend që të udhëheq shkencën dhe të krijoj atë që quhet konturë e një kërkimi shkencor pa gjatë dhe një vend një kërkimi të lirë dhe një qasje metodike të re në kushtet të reja ku ndodhet Shqipëria, në fakt i është përshtatur dy ligjeve të përpashme dhe ju ka marrë një sër kompetencash tyre dhe është saktë ajo ai deklarimin që dha atje dhe në raportin tim e kam theksuar në mënyrë detajuar, sepse raporti është shumë i gjatë që kam paraqit, edhe detajet teknike dhe themelore, ka pafundësisht slogane, pafundësisht premtime, pa thelb, ka terma që nuk kanë lidhje me terminologjinë ligjore në Shqipëri, ka përsëritje të vazhdueshme, ka mbivendosje kompetencash dhe problematikash dhe ka një predispozitë të dukshme për centralizim në gjitha aspektet. Ideja, Ministria vendos, Ministria i pëlqimin, Ministria shyrton, Ministria koordinon, Ministria udhëheq, Ministria përcakton. Imaginoni që këte nuk e ka asë Ministri i brendshëm për policinë dhe jo më ta ketë Ministri i arsimit për gjithë shkencëtarët në Shqipëri dhe kërkimi shkencor, ku ne kemi universitete pavarura që drejtohen me mandat tjetër dhe që dekretohen nga Presidenti i Republikës. Për shkuar pasaj tek Këshilli i Famshëm që ka të rregjë vëmendjen, është absurde që ministra që s'kan as dieni për kërkimin shkencor, nuk kanë produkte shkencore, nuk kanë lidhje me shkencën. Në karrierën e tyre personale dhe politike kanë treguar që madje kanë pas konflikt me shkencën sepse disa prej tyre janë akuzuar për plagjaturë me drejtë, përfshi dhe ministrin e arsimit. Dhe këta tani do marrin vendime për studiosin në Shqipëri dhe po them në mënyrë simbolike, vetëm Ministria e Bujqësisë ka 3 përfaqësues, se ka 3 institute bujqësore, ndërkohë që gjithë konferenca e rektorëve nuk i ka 3 përfaqësues. Anë për të kuptuar që thelbi ka qenë ekzekutivi të përfaqësoj vetën e vetë në mënyrë që të krijoj një lloj kontrolli të lartë të gjithë kërkimit shkencor. Dhe patkesish është një ide që qarkullon në mënyrë masive tek ato që quhen edhe elitat publike që janë pro qeverive të radhës. Për shkak një debat që pati kur u mbyllën albanologjia, një numër i madh edhe akademikësh dhe personazh publik thonin, gjërsa paguan qeveria buxhetin, qeveria kontrollon, nuk mund të ketë liri kur paguan qeveria. Ky është koncepti para viteve 90. Në demokraci qeveria, apo themi parlamenti parashikon buxhetin e gjykat kushtetuese, por nuk i thotë njerëzit që gjykata kushtetuese është segmenti i qeverisë dhe anasjelltas. Edhe studiosin në Shqipëri, në arsim, ata që janë në kërkim shkencor në universitete apo në institute, kanë një status krejt tjetër dhe nuk janë punës qeveritar, nuk mund të jenë punës që trajtohen një lloj si me ata që marrin po themi list pagesat e fundit të vitit. Kështu që ky lloj hendeku i mamë ndis mentaliteti viteve para 90 dhe nevojës që ka Shqipëria u duk djeshën edhe në prezantim, edhe në debat, dolin pa dhe kush e ka bërë ligjin dhe kush e ka lëbuar ligjin dhe cilat janë interesa që fshihen pas ligjit. Por unë kisha parashikuar tha zoti Gjinushi që pjesë do të ishin më shumë nga shkenca, ndërkohë që ne kemi më shumë nga qeveria, pastaj nga shkenca dhe në fund universitetet. Zoti Gjinushi është në drejtën e tij për sa kohë ka akses për ta bërë këtë gjë. Por zoti Gjinushi, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe një numër i madh punëzve të Akademisë së Shkencave kanë paraqitur kritika për këtë ligj dhe mendoj që detyra e tij është për të dhënë opinione pro dhe kundër, që janë të njerëzit që punojnë aty. Dhe e dyta, dhe u tha një gjë shumë e rëndësishme. Institutet e vetme profesionale që ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë janë institutet e kalibrit albanologjisë, për shkak 4 institutet e famshme. Dhe u tha që këto nuk janë objekt i ligjit. Do thotë
institute që të krijohen nga universitete private, nga njësi private, nga biznese private, nga drejtori rajonale, do praktikisht do mbron, do ken zgjedhje, do ken buxhet, do ken strukturë, do ken llogaridhënie, do ken raport siç thuhet aty, do ken këshillë shkencor, kurse institutet tradicionale që ekzistojnë në Shqipëri prej viteve 40, siç janë katër institutet arborologjisë, do ta gjen nuk janë pjesë si tillë, nuk do ken asnjë prej tyre. Nuk do zgjedhën drejtuesin, do ken këshillë shkencor, do ken buxhet vetes, do ken pavarësi. Dhe këtë lloj paradoksesh duhen diskutuar në parlament, është e habitshme. Që aty u than, dhe deputetën vend që të reflektonin nuk larguan nga sala dhe ishin gatshëm të votojnë seancën e ardhshme plenar. Në kjo ishte trishtimi i madh në atë që ne pam dje në parlament. Pastaj që Shqipëria nuk ka prioritet shkencën, kërkimin shkencor, që s'ka buxhet për shkencën. Kjo është e dukshme, unë po ju marr vetëm një rast, vitin e kaluar, madje këtë vit, të jem korrekt. Është dhënë për herë të parë në Shqipëri një çmim për shkencën, për botimin e më të rëndësishëm shkencor. Media kanë transportuar, gjithë e kanë dhënë, do thotë që askush s'e ka lexuar librin, sepse libri është një politikan që ka botuar fjalimet parlamentare dhe fjalimet në Kongresin e partisë. Ky është rasti i parë në ndjenin tim në Europë që një libër i tillë me çmim shkencor. Dhe ky është kriteri për shkencën që po ndiqet aktualisht në Shqipëri. Prandaj jam shumë i shqetësuar edhe si studios, edhe duke ditur që shumë nga opinionet nuk do merren parasysh, unë kreva detyrën time qytetare dhe profesionale për t'i luajtur gjërat me shkrim, për t'i lënë dokument dhe për të rritur sa të mundem. Atë që gjuhë po dhemi vëmendje në njërëzët të arsyshë në parlament, që janë pakic në dy partit kryesore, por që do vinë një di që do shpresojmë që këta të angrizarin shumë të epër. Tani, thirrja ka qënë për gjitha grupe dhe interesi, shoqëri civile, deputetun e përmënda që në nisje që të dërzojnë sugjerimet e tyre për regullime, vrejtje dhe kritika dhe rejme 16 djetetor. Prisë një përgjigje, zotë Kresniqe? Jo, për mendoj që këta janë më shumë për qenë dje deklarata, duhet ndajmë deklarata që bëhen procedurë parlamentare për të që bëhen në rregull me atë që është reale. Nëse kryesia, nëse komisioni për katër dëshiron për të bërë konsultime, mund të hap konsultime publike, mund të shtyj agendën, mund të shtojë gjithë individet që kanë shprehur opinione edhe në media dhe në publik, individet që janë pro dhe kundër, ti dëgjojnë të gjithë dhe pastaj vendosin. Fakti që nuk po bëjnë të gjë, kalun vetëm akademinë dhe konferencën e rektorëve dhe pastaj kanë emëruar dhe një sindikat, mos gaboj, do të thotë që nuk kanë ndërmend për bërë konsultime themelore dhe vendimi është më shumë politik se sa profesional. Ju thatë që të merremi me thelbin dhe me shumë të drejtë na argumentuat qendrimin tuaj kundër zoti Kresniqi. Megjithatë, lajmi që ka qarkulluar përgjatë kësaj një jave ka qenë Rama tani në drejtimet e të shkencës, Rama dhe ministrat e tij tani edhe në drejtim të shkencës. Për ministrat na e shpjeguat faktin që nuk kanë lidhje apo as pak lidhje me shkencën, madje disa prej tyre janë akuzuar edhe për plagjaturë dhe tani do të marrin vendime për shkencën dhe botimet e studimet. Rama në krye të shkencës ju shqetëson? Jo, nuk më shqetëson, në Shqipëri gjithçka ndodh, por ajo që më shqetëson është koncepti dhe hapësia e shoqërisë për të mirëpritur këtë gjëra. Edhe është pavësia e qasjes alternative, nuk ka debat publik dhe nuk ka zëra publik që kanalizojnë të lej. Është interesante, t'jemi sinqertë, unë jam i shokuar se si 40-50 akademiket nuk ka për këtë gjë. Jam i shokuar se si mbi një, po themi, 300 studius rral në Shqipëri, që ushtrojnë çdo ditë kërkimin shkencor, nuk flasin për këtë gjë. Të gjithë në mënyrë informale janë kritik dhe është e habitshme që hapësira publike në Shqipëri për të diskutuar gjërat është ngushtu kaq ndjeshëm dhe kalu. Më kujton vitin 23 kur ambasadori britanik në atë kohë tha, defekti kryesor i Shqipërisë është që nuk ka opinion publik dhe nuk ka zëra publik që reagojnë dhe si duket pasi 100 vjetësh ne jemi po aty. Zoti Rama nuk është një lektor universiteti, ka qenë një specialitet veçantë që është piktura. Dhe si tillë nuk ka jetë akademike, nuk ka punim akademike, nuk ka ndonjë kontribut akademik. Ka shitur një dy libra që i ka botuar në disa gjuhë, por duke ndryshuar faqet, varësi nga raporti që ka pasur me individet që ka shkruar libër, sepse kur e bëri president e lavdroi dhe i hoqi faqet, pastaj kur e sulmoi i shtri faqet dhe e kritikoi të njëjtin person. Dhe si tillë nuk është çudi që zoti Rama kërkoi për të rregulluar atë gjuhën civile politike për të paraqitur dhe intelektual. Sepse tradicionalisht gjithë qeveritarët shqiptarë e kanë paraqit veten intelektual pasi janë pasuruar dhe pasi kanë ushtruar pushtet. Le të kujtojmë nga ana tjetër që ne kemi pasur kryeministra dhe president me emrin profesor doktor, por që praktikisht në vendimarrjet e tyre nuk kanë arritur të na lënë në gjurm që kanë pasur lidhje me shkencën dhe kanë dhënë kontribut shkencor. Kështu që duhet marrë gjitha me rezerva dhe nuk shoh ndonjë
regres dhe progres të dëtim, shof një rëshqitje totale demokracisë dhe konceptit shtetet drejtës, fatkesisht tashmë po përfshin edhe shkencën. Ishte koha që ne bënim një reflektim. Mirë që morën pronat publike, Bregdet, Male, Lugina, çdo aset publik, buxhet shteti, po drejt që mori shkencën dhe kërkimin shkencor, libra dhe dijen, paktën të gjatë duhet ta kursen. E qartë, zotë Krasniqi, faleminderit shumë që ndatë me ne kundërshtin tuaj për këtë projekt ligj dhe në të vërtetë kemi kërkuar zëra pro dhe kundër dhe ka qenë shumë e vështirë që publikisht të prononcoheni, vetëm ata që ju me të drejtë thatë pak më parë 300 studiues në vendin tonë, por edhe akademik, pedagog, rektor, e pa mundur thuajse që zëri tyre të jetë publik, pro apo kundër qoftë. Vetëm që duhet bëjmë një marrëveshje. Ruajini këtë kronik, shkoni mas 4 vjetësh, pyesni gjithë persona dhe do ketë një listë shumë të gjatë të njerëzve publik që do thonë kemi qenë kundër, dështoj, por nuk e thonim dot se s'na dëgjuan. Domthonë gjithë ne kemi traditë, kulturë që nuk flasim kur është koha, pastaj masa vitesh themi kemi qenë gjithë kundër si sot, të gjithë thonë kemi qenë kundër komunizmit. Ne pa kemi vetëm vend që kemi ndërtu vetë komunizmin, s'kemi pasur ushtri tuaj që na ka ngritur. Edhe një herë faleminderit zotë Kresniqi. Faleminderit juve. Ndalemi dhe tek të tjera zhvillimet e ditës. Gjirokastra duket se nuk do të ketë pushime sa i takon fluksit të turistëve që e vizitojnë, ndonëse mesetorit vizitorët janë të shumë dhe premtojnë se do të vijojnë të tillë edhe në muajt e dimrit. Turizmi gjithvjetor duket se tashmë është një fakt dhe për këtë kanë ndikuar dhe çmimet më të favorshme që janë ulur nga 10 deri në 20%. Mestetori dhe turistët në Gjirokastër vijojnë të gjallërojnë qafën e pazarit, hotelet dhe restorantet. Ajo që synoi vitin më parë duket se tashmë mund të quhet realitet. Turizëm gjithvjetor në qytetin që mbrohet nga UNESCO. Përveç vlerave historiko-kulturore, por edhe kulinaria dhe mikpritja, duket se në zgjatjen e sezonit për te aty veror, janë edhe çmimet e favorshme që po aplikohen në këtë periudhë nga hotelet dhe restorantet. Madje për muajt nëntor dhe dhjetor, çmimet pritet të jenë akoma dhe më të ulta. Gushtin edhe shtatorin kanë një rënje me 10-15%, ndërsa nga nëndori, gjerë në mars, ato bjenë me 50%. Çmimet janë pjesë e ofertës që subjektet e shërbimit dhe ato akomoduese synojnë të mbajnë sa më gjatë turistët në Gjirokastër, dhe për këtë, administratorët shprehen se duhet të vendosen standarde në mënyrë që turistit e iki kënaqur dhe fitimi të realizohet në përmjet gjiros dhe jo çmimeve të larta. Nuk fitohet me çmim, fitohet me gjiro. Sa më shumë turistat kanë, aq më interes ke. Kështu që dhe të tjerë mos synojnë të ngrënë çmimet, t'i afrojnë, t'i bëjnë reale çmimet. Ne kemi të ndarë çmimet në 4 sezone. Se sipas sezonit që normali ndryshon dhe çmimi. Dhe brenda qytetit, ne kemi çmime të ndryshme. Dhe brenda hotelit, ne kemi 4 kategori çmimesh, që nga dhoma ekonomike, standarde familjare dhe drejtësuita. Pra, çdo kush që do të vizitojë Gjirokastrën, nuk e pengon çmimi. Është e rëndësishme që ata të krijojnë një përshtypje të mirë. Është e rëndësishme që ata të ikin të kënaqur dhe të lënë mbresat e tyre të tjerët. Në qoftë se ne ndërtojmë një standard, ndërtojmë një punë të mirë, ndërtojmë një vlerë, pa diskutim që ekonomia vjen. Nga janari deri më tani, nga të dhënat paraprake, rezulton se Gjirokastrën e kanë vizituar së paku 400.000 turist, kryesisht të huaj, shifër kjo e cila premton të jetë në rritje edhe në muajt nëntor dhe dhjetor. Pas pak në ditar, policia Kosovës kërkon reagim ndërkombëtar për të dënuar provokimin e gjendarmërisë serbe që kaloi për 10 minuta kufirin në Mërdar gjatë hënës. Gjithashtu siguron që do të reagojë për të mbrojtur suverenitetin e shtetit.
Policia e Kosovës kërkon reagim ndërkombëtar për të dënuar provokimin e gjandarmërisë serbe që kaloi për 10 minuta kufirin e mërdar gjatë të hënës në mbrëmje, gjithashtu siguron se do të reagojë për të mbrojtur suverenitetin e shtetit. Policia e Kosovës ka denoncuar një provokim të rënd nga Serbia. Sipas një njoftimi, gjatë të hënës, rreth orës 18:20 minuta tek pala serbe në stacionin policor kufitar në Merdar, është pikasur një veturë që dyshohet të jetë gjandarmërisë serbe. Sipas informacioneve nga kompetentët, aty shihen 4 pjesëtar të gjandarmërisë serbe, të cilët kanë qëndruar rreth 10 minuta tek hyrja e objektit te pala serbe. Të njëjtit janë larguar duke shkelur vijë ndarse kufitare, që në fakt përbën shkelje të marrëveshjes për IBM-n dhe ka për qëllim provokimin apo krimin e ndonjë incidenti ndërshtetëror. Policia e Kosovës kërkon nga autoritetet relevante ndërkombëtare që të ndërmarrin veprimet të nevojshme për ruajtjen e stabilitetit dhe respektimin reciprok të marrëveshjeve që ndërlidhen me menaxhimin e integruar kufitar dhe me sigurinë në përgjithësi. Gjithashtu policia njofton se po kryen detyrat e saj ligjore në funksion të ruajtjes së qetësisë, stabilitetit dhe menaxhimin e kufive me synimin dhe përkushtimin për të ruajtur suverenitetin. Se policion do të reagoj me profesionalizëm ndaj çdo akti kundërligjor, kundër kushtetues apo që cënon marrëveshjet ndërkombëtare për menaxhim kufitar, përfundon njoftimi i policisë së Kosovës. Dhe reagimet kanë qenë të shumta, ne do të lidhemi tani me kolegun Tomor Avdia, i cili ka ndjekur në fakt reagimet për gjatë ditës së sotme, për atë që shumë e kanë quajtur një provokim të radhës nga ana e palës serbe. Tomor, provokacia me gjandarët serb që kalojnë kufirin për 10 minuta. Çfarë ka ndodhur së pari sipas informacioneve të tua? Se vetëm një foto është publikuar me një automjet tip Land Rover dhe 4 pjesëtar të gjandarmërisë serbe siç e saktësoi dhe policia e Kosovës. Çfarë ka ndodhur në ato 10 minuta? Në ato 10 minuta në pikën e kalimit kufitar në Merdare ka ndodhur ajo shkelja e rënd, e cila është quajtur incident dhe është incident edhe në bazë të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe në bazë të një marrëveshje që është nënshkruar në vitin 99 mes të ish Jugosllavisë atëhershme dhe autoriteteve të NATO-s, pra se tampon zona e cila është në kufirin mes Kosovës Serbisë nuk duhet mund të shkelet dhe deri para disa viteve duhet të theksojmë që kjo zonë ka qenë e kontrolluar dhe autoritetet e gjandarmërisë apo ushtrisë të Serbisë kanë pasur të ndaluar një zonë tampon për afro 5 kilometrash. Kjo është shkelur dhe kjo është marrëveshja që është shkelur disa herë kohëve të fundit, por kjo e mbrëmshmja është shfaqur në mënyrë cinike, pra edhe në pikën e kalimit kufitar, ku është ajo më e madhja në Merdare dhe hyrja tyre dhe ajo gjyra që kanë bërë me gjipin e tyre gjendarmeria serbe ka qenë saksisht inqizuar, filmuar, dokumentuar nga policia jo në kufirit, ku është bërë kjo në shenjë edhe një shenjë demonstrimit e një force ose një shenjë demonstrimi i cili duke që një kërcënim për të provokuar incident, pasi aty janë edhe forcat tona të policisë dhe letësisht mund të vinde edhe një incident i cili sipas ministrit të brendshëm Gjelal Sveçla, kjo është politike serbise, cila me politikën e saj në politikën e saj të kërcënimit është ajo çfarë don të diktojë jo vetëm veprimet në rajon, por për të kërcënuar sigurinë jo ndaj vendit ton, por edhe vendeve të tjera duke përfshirë këtu Malin e Zi, Bosnjën edhe Maqedoninë e Veriut. Si gjendarmeria jo vetëm se janë ofru në pikën e përbashkët kufitare, por edhe kanë shkel vijën darse, me qka ta bëjnë shkelin edhe marveshës për menagjimin e përbashkët pikave kufitare, nuk është hera e parë që ata bëjnë shkelit kësaj marveshës, por shpesojnë tjetë e fundit. Ne pa tjetër se jemi të gatshëm u balafacu me çdo shkelje të tyre. Ndërkohë të morë pas asaj që kurti e quajti provokim në fundjavë dhe tani me këtë ngjarje të re të ndodhur në kufirin në Mërdar, një nga thirjet e kryeministrit të Kosovës është ktheni gjërsim 5 kilometra rreth kufirit. Ka patur një përgjigje për këtë kërkesë të Kurtit, sepse është kërkuar një reagim dhe një përgjigje nga ana e ndërkombëtarëve, por ka patur një përgjigje konkrete?
Kjo kërkesë e kryeministit Albin Kurti ende s'ka marrë përgjigje, por një kërkesë të tillë ka shtuar më tej edhe sot te ministri i Brendshëm Sfeçla dhe ekspertët e sigurisë, të cilët kanë deklaruar para dy CNN se kjo duhet të bëhet sa më shpejt dhe duhet të kthehet më një herë para se incidentet të kthehen të jenë praktike ose mund të krijojnë atë çfarë kërkon Serbia, pra incidentet e mundshme në kufi brenda territorit dhe për të destabilizuar nga kufiri territorin brenda vendit tonë, për të krijuar një marrë së gjoja. Autoritetet tona janë duke ushtruar dhunë presion ndaj minoritetit serb i cili jeton në vendin tonë. Kjo është ajo çfarë është kërkuar, por përgjigje duhet pritur saksisht gjatë kësaj jave, pasi autoritetet e NATO-s janë kompetente për rutjen e kufive të vendit tonë. Ende nuk kanë dhënë një përgjigje dhe pritet që kërkesat e tillë të fuqizohen, pasi siç ka deklaruar dhe ministri Brendshëm, kemi mbledhur një serë argumente, se cilat i kemi drejtuar tek partnerët tan, dhe këto argumente janë të bollshme që ky vendim të ndryshohet, pra tamponzona ose distanca mes policisë e kufitarëve të vendit ton dhe KFOR-it të kthehet në atë 5 kilometrin i cili ka qenë deri rreth vitit 2014. Dakord, falenderoj shumë për raportimin e sotit, përmbledhura dhe reagimet në lidhje me këtë ngjarje të përsëritur në ditët e fundit mes Kosovës dhe Serbisë. Ishim me kolegun Tomoravdia, ndërkohë Kurti është tratar, po le ushtrim pa buk. Këto ishin akuzat e forta që erdhën nga seanca e jashtëzakonshme thirrur nga opozita në fillim javë në Kosovë. Deputetët e opozitës kërkuan dorëheqjen e ministrit të mbrojtjes Ejup Maqedonci dhe hetimin e çështjes së furnizimit me ushqim të ushtrisë. Opozita në Kosovë nuk ka kursyer kryeministrin Albin Kurti dhe ministrin e mbrojtjes Ejup Maqedonci sa i përket çështjes ushqimeve për FSK në një seancë të jashtëzakonshme këtë të hënë. Kryetari i partisë opozitare Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj akuzoi kryeministrin se po e lë ushtrin pa bukë dhe se është tradhtar e spion i Serbisë. Në mënyrë sistematike, me qëndrueshmëri, pa në vazhdimsi, pa ndarë, vazhdon me dobësue vendin që u hesh, me adopsu shtyllat jetike, shtyllat e sigurisë. Po është traftara i njeri që e lenë ushtrinë e vetë pa bukë. Qka tjetër me i thonë ti njeri? E kalonë ushtrinë e vetë pa bukë kë njeri. Pse bon kë këta? Pse po ndohë këti, që si ndohë i dikuj tjetër gjatë gjithë eksistencës tonë që 20 vjetë? Deputeti i AAK, Bek Berisha, e cilësoj situatën aktuale si te përshqetësuese dhe i kërkoj prokurorisë të hetoj çështjen. Kërkohet nga prokuroria e shtetit që të hapet procedurë ligjore për të hetuar rastin duke përfshirë edhe dyshimet për FSK-n për çështjet të cilat kanë të bëjnë me interesa korruptive. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Hisen Berisha tha se çështja e ushqimit të FSK-s po rrezikon shëndetin e qytetarëve, por edhe operacionalitetin e forcave të sigurisë. Këto probleme, të cilat janë përkesuar nga mospërdorimi me kohë dhe mos procedimi me kohë për furnizim me ushqime në forcë, si edhe dështimi improvizimeve, po rrezikojnë jo vetëm shënditën e ushtarëve, por edhe operacionalitetin e forcës. Është detyrë parësore e Ministrisë së Mbrojtjes të siguroj mirëqenien e ushtarëve dhe të tregoj kujdesin dhe përkushtimin më të lartë për të siguruar kushtet e përshtatshme. Në fund, deputetët e opozitës dolën me një rezolutë tripikshe që bën thirrje të zgjidhet çështja e furnizimit me ushqim, të dorëhiqen zyrtarët përgjegjës dhe që prokuroria e shtetit të hetojë dyshimet për korrupsion. Ajo nuk u hodh dot për votim për mungesë të kuorumit. Izraeli ka siguruar Amerikën se në hakmarrjen kundër Iranit nuk do të shënjestrojë zonat bërthamore dhe ato të nxjerrjes së naftës, por vetëm bazat ushtarake. Raportimi vjen nga Washington Post që ka zbuluar pjesë të një bisede mes Netanyahut dhe presidentit Biden. Izraeli siguron Amerikën se nuk do të sulmoj zonat bërthamore dhe ato të naftës në Iran. Kështu shkruan Washington Post duke raportuar një bisedë mes kryeministrit Benjamin Netanyahu dhe presidentit Joe Biden, të cilin e njoftoi se kundërpërgjigja që po përgatitet për hakmarrjen ndaj Teheranit nuk do të përfshi sajtet jo ushtarake. Media amerikane nënvizon se sulmi i Izraelit kundër Iranit do të ndodhë përpara zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të 5 nëntorit. Do të jenë një sër reagimesh, thot burimi për Washington Post, që ishte në dieni të bisedës së 8 tetorit mes Biden dhe Netanyahut. Po mbledhin mendimet e administratës amerikane,
por do të marrim vendimet tona përfundimtare në bazë të interesit kombëtar të Izraelit, është deklaratë lëshuar nga Kryeministria Izraelite në përgjigjen për interesimin e medjave. Sipas raportimeve të medjave ndërkombëtare, planet e Tel Avivit kundër Teheranit janë të kalibruara mirë për të shmangur ndonjë ndikim të mundshëm në zgjedhjet presidenciale në SBA. Ndërko për herë të parë është shfaqur në publik komandanti suprem i forcave iraniane Quds Esmail Qani, që mori pjesë në funeralin për komandantin e lartë të gardës revolucionare Abbas Nilforushan, të vrarë nga Izraeli në Beirut më 27 shtator bashkë me liderin e Hezbollahut. Ai nuk shfaqej prej 2 javësh, gjë e cila kishte nxitur spekulime për një vdekje apo arrestim të mundshëm të tij nga forcat e sigurisë të Iranit mbi dyshimin e bashkëpunimit me shtetin hebre. Për kandidatin republikan për shtëpinë e bardhë Donald Trump, armiku i brendshëm më shumë herë më i rrezikshëm se ai i jashtëm. Në një intervistë për median amerikane Fox News, Trump theksoi se Kina dhe Rusia nuk kanë të njëjtën rrezikshmëri si kërcënimi që po i kanoset SBA-s nga brenda saj. Biden nuk e ka iden se çfarë po ndodh me gjithë drejtsinë. Ai e kalon pjesën më të madhe të ditës duke fjetur. Unë mendoj se problemi më i madh është armiku nga brenda. Madje as njerëzit që kanë hyrë dhe kanë shkatruar vendin ton, duke shkatruar totalisht vendin ton. Qytetet, fshatat po përmbyten. Por nuk mendoj se ata janë problemi përsa i përket ditës së zgjedhjeve. Mendoj se problemi më i madh janë njerëzit nga brenda. Kemi disa njerëz shumë të këqij, kemi disa të sëmurë, të çmendur, të majt radikal. Ata do ta minojnë vendin. Unë gjithmonë them se ne kemi dy armiq. Ne kemi armikun jashtëm dhe pastaj kemi armikun nga brenda. Dhe armiku nga brenda për mendimin tim është më rrezikshëm se Kina, Rusia dhe të gjitha këto vende. Sepse nëse keni një president të zgjuar, ai mund t'i trajtojë ato shumë lehtë. Korea e Veriut ka hedhur në erë dy rrugët kryesore që dikur e lidhin atë me Jugun, me një veprim që reflekton tensionet e larta mes vendeve. Diktatori Kim Jong-un blodhi dhe Këshillin e Sigurisë Kombëtare dhe premtoi hakmarrje ndaj dronëve të lëshuar nga Seuli. Një tabelë që lexon lam të mirë. Më pas një shpërthim i fortë. Kështu Korea e Veriut hodhi në erë pjesët veriore të rrjetit rrugor ndërkorean që nuk ishin më në përdorim. Lajmi u boi ditur nga komanda e shefave të përbashkët të shtabit në Seul. Lëvizja e njoftuar disa ditë më parë është një shenjë mëtejshme e tensionit në rritje midis Seulit dhe Penjanit. Rrugët e hedhura në erë nga ushtria e Koreas së Veriut ishin përdorur më parë për tregtin ndërkufitare me Korenë e Jugut. Agjencia e lajmeve Yonhap raportoi se ushtria e Koreas së Jugut qelloi disa të shtëna në përgjigje të shpërthimeve të Veriut që shkatruan pjesë të dy rrugëve të rëndësishme ndërkoreane në territorin e saj. Tension nuk ka vetëm në tokë, por edhe në qiell. Lideri i Koreas Komuniste Kim Jong-un zhvilloi një takim të nivelit të lartë për sigurinë kombëtare për të vlerësuar dhe përpiluar një plan për veprim ushtarak të menjëhershëm në grindjen me Seulin për fluturimin e dronëve. Penjani ka akuzuar Korenë e Jugut se ka shkelur 3 herë hapësirën ajrore me qëllim për të lëshuar fletushka me propagandë kundër regjimit diktatorial. Në mesin e pjesëmarrësve në takim të sigurisë ishte kreu i ushtrisë dhe ministri i mbrojtjes. Ndërsa Kim Yo-jong, motra e pushtetshme e liderit të Koreas së Veriut, konfirmoi se ka prova të qarta të përfshirjes së ushtarëve të Jugut në lëshimin e dronëve në Penjan. Ajo kërcënon Seulin se do të paguajë një çmim të lartë për ato veprime. Gjykata e lartë ka nisur seancën gjyqësore në lidhje me kërkesën e ish deputetit demokrat Ervin Saljani për pezullim të ekzekutimit të dënimit me burg, se çfarë mund të ndryshojë nga ky vendim i sotëm i gjykatës së lartë. Lidhemi me kolegun Armand Bajrami për të mësuar detaje. Armand, çfarë pritet nga kjo seancë në gjykatën e lartë sot? Denisa, në këtë seancë të gjykatës së lartë, e cila është një seancë që shqyrtohet në dhomë këshillimi, vetëm në praninë e kolegjit penal trantarës të gjykatës së lartë dhe njëkohësisht në bazë të dokumenteve dhe shkresore të depozituara në gjykatën e lartë nga ana avokatëve Ervin Saljani, shqyrtohet vetëm mundësia nëse deputeti Ervin Saljani, ndaj të cilit rëndon një vendim fajësie i formës prerë nga gjykata e apelit dhe dënimi i tij me 1 vit burg, nëse do duhet të ekzekutohet apo jo. Pra, nëse deputeti Ervin Saljani, i cili teksa ne po bëjmë të lidhje, ndodhet në qelit e burgut në zbatim të këtij vendimi, do duhet të qëndrojë në qelit e burgut apo do duhet të jetë i lirë përpos vendimarrjes së apelit. Në gjykatën e lartë, ish deputeti Saljani tashmë kërkon pezullimin e ekzekutimit, pra pezullimin e qëndrimit të tij në qeli për 1 vit, ashtu sikurse e kërkon
vendimarje e gjykatës së apelit me pretendimet se qëndrimi i tij në qeli jo vetëm i dëmton mandatin e deputetit që ai kishte, por njëkohësisht edhe e pengon atë të kandidoj dhe të marrë pjesë në zgjedhjet e vitit 2025 në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Kjo kërkesë e bërë nga ish-deputeti Saljani gjithmonë përmes avokatëve të tij të mbrojtës për shkak se vendimarrja e apelit e datës 26 shtator u ekzekutua një ditë më vonë në datën 27 kur deputeti pranoi vullnetarisht shkoi fillimisht në drejtorinë e policisë në kryeqytet dhe më pas u shoqërua drejt qelive të burgut të Fierit përmes një kërkese të bërë disa ditë më vonë. Ai kërkoi në gjykatën e lartë pezullimin e ekzekutimit të vuajtjes së dënimit ose shtyrjen e tij me të paktën një periudhë prej 3 muajsh. Ajo që ka është me rëndësi të nënvizohet është fakti që sot gjykata e lartë nuk shqyrton pra cilësin e vendimarrjes së apelit ato vendim që e çon qelit e burgut Saljanit. Ditën e sotme tre anëtarë gjykatës lartë, cilët janë aktualisht në një dhomë këshillimi, duke diskutuar dhe shqyrtuar dhe marrë në shqyrtim kërkesën e bërë nga Saljani, nuk do t'japin një vlerësim sa i takon cilësisë pra të vendimarrjes së apelit nëse do duhet të rri i pandryshuar apo nëse do duhet të ketë një vendim të ndryshëm nga i apelit, por vetëm të shqyrtojnë rrethanat nëse është e mundur apo nëse ish-deputeti Saljani meriton që t'i shtyhet dhe t'i pezullohet përkohësisht vuajtja e dënimit me burg apo nëse do t'i shtyhet të paktën me disa muaj ashtu sikurse është edhe një nga kërkimet e tij. Po ashtu gjejmë vlerë theksoj faktin që avokati Ledio Braho, përfaqësuesi ligjor i ish-deputetit Saljani, përposht faktit të depozitimit të kësaj kërkese në ditët pasuese ka depozituar edhe dy herë materiale shtesë në një prej cilëve bën një analogji me se rastit Saljani dhe rastit deputetës Gjaçka duke vënë re dhe duke evidentuar sipas avokatit një diskriminim të bërë nga Kuvendi i Republikës në rastin Saljani ndryshe nga rasti Gjaçka ku vetë Kuvendi thotë avokati Braho nuk pranon të zbatoj dy vendimarrje të gjykatës kushtetuese në lidhje me zonën Gjaçka, ndërkohë që sa i takon zotit Saljani konstatoi përfundimin e mandatit të tij vetëm duke lexuar një dispozitiv të gjykatës së apelit, pra pa pritur ende që gjykata e apelit të zbarte vendimin e plotë se pse vlersoi që dënimi dhënë nga shkalla e parë për deputetin Asokohe Saljani për akuzën e kallëzimit të rrem lidhur me dosjen Baballa ishte i drejtë dhe do duhet lihej në fuqi. Të falenderoj shumë Armand për raportimin. Nëse do të kemi një komunikim më pas nga ana e gjyqtarëve, të cilët janë mbledhur në dhomë këshillimi, rilidhemi përsëri. Të falenderoj për raportimin. Në Luksemburg, Shqipëria çeli zyrtarisht grupin e kapitujve të parë, ndërsa në konferencën përshtyp ministri i jashtëm hungarez dhe eurokomisioneri Varhelyi kërkuan BE-s që të përshpejtojë procesin e integrimit të Ballkanit perëndimor. Nga ana e tij, kryeministri shqiptar duke e cilësuar moment historik, u shpreh se Tirana zyrtare është gati të bëjë gjithçka që brenda kësaj dekade të pranohet antare e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka nevojë për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke qenë fqinjë të drejtë për drejtë për rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke e njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilën kemi nevojë, do të vijë absolutisht nga hapësira e Ballkanit Perëndimor. Përjedhoi është në interesin e mirëfillt evropian që zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor të përshpejtohet. Është me të drejtë një ditë e rëndësishme, me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë. With the help of Vladimir Kjo Putin. Ishte me ndihmën e Vladimirovich Putin. Që ky proces mori një shpejtësi të re pas agresionit të tij në Ukrainë, që shërbeu si një zi lezgjimi që i kujtoi Evropës se iluzioni i vetë mjaftueshmërisë është vetëm kaq, një iluzion. Çelja e grup kapitullit të themelorëve sot me 5 kapitujt kryesor plus 3 kriteret përbën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë ashtu dhe BE-n, dhe shënjon një gur themel
historik në rrugtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor europian. Për fat të keq është e vërtet që herëherë PE-ja mund të jetë pa drejtë. Dhe është treguar e pa drejtë ndaj vendeve kandidate. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër pos së ardhmes son në BE dhe mbetet e palëkundur në vendosmërinë e saj për përmbushur të gjitha detyrimet e ardhme. Do ta bëjmë të së bashku me partnerët tan përmes negociatave. Kemi zbatuar tashmë një kuadër mjaft progresiv ligjor bazuar në standardet e Këshillit të Evropës, duke shërbyer se një shembull ish ndritshëm për shumë të tjerë, përfshi edhe vende brenda Bashkimit Evropian, kur vjen fjala për angazhimin për një shoqëri gjithëpërfshirëse ku të gjitha pakicat janë të barabarta dhe të mbrojtura njësoj. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nuk kupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit të ardhshëm. Opozita u ankua se qeveria po e trajton si ekskluzivitet të saj procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Demokratja Jurida Tabaku, që drejton si Komisionin e Integrimit në Kuvend, deklaroi se pakica parlamentare mbështet proceset që afrojnë vendin me Europën e Bashkuar, por kërkojnë nga partnerët që çojnë nga afër situatën në Shqipëri. Me këtë qëllim Tabaku pohoi se edhe PD ka nisur një fushat informimi për të njohur vendet e Unionit me shqetësimet e opozitës. Good morning, Zotan Bugnjak. Konferenca e dytë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian për hapjen e kapitujve të parë të negociatave, cilësohet nga Partia Demokratike si një lajm i mirë, por thellësisht burokratik. Në emër të opozitës, kryetaria Komisionit të Integrimit Evropian, Jurida Tabaku, pohoi se pakica parlamentare është lënë padrejtisht jashtë këtij procesi nga qeveria, duke mos bërë transparencë me dokumentet e firmosura në Bruxelles. Qeveria është angazhuar në një luftë të pandershme dhe të pakuptimt kundër opozitës, duke ignoruar rolin që ka opozita në një shtet normal dhe një demokraci normale, a thua se procesi integrimit është një proces ekskluziv i një force politike, duke dëshmuar për fat të keq një mentalitet të shëmtuar komunistë të shkuarës, duke dëshmuar edhe një hipokrizi ku nga një anë kërkon dialogun e nga ana tjetër nuk e përfshin as parlamentin, po as forcat kryesore politike në parlament që kanë kontribuar në këtë proces. Tabaku theksoi se pozita pavarësisht aksionit që po zhvillon në kuvend, sërish kur vjen puna e integrimi, ka miratuar çdo vendim, por shtoi se demokratët nuk mund të rinduar kryesh për ballë padrejtësive. Si kryetare e Komisionit të Integrimit, pati një ftesë për të gjithë ndërkombëtarët që të vinë në Shqipëri dhe të shohin nga afër zbatimin e reformave, për të bindur se opozita ka të drejtë në kritikat e saj. Metodologjia e re neve na ndihmon që të jemi më shumë të përfshirë dhe i bëj thirrje gjithë vendeve anëtare që të vinë këtu me misione faktmbledhëse për të parë si zhvillohen zgjedhjet, si respektohen vendimet e gjykatave, gjykatës kushtetuese, si është balanca pushteteve, si është situata me sulmin ndaj opozitës. Dhe kjo fushat është një fushat ndërgjegjësimi për situatën që ndodhet Shqipëria. Nga ana tjetër, Tabaku bëri me dije se Partia Demokratike po vijon në një fushat me takimin e kancelarit të ndryshme në Europë për të njohur vendet anëtare me shqetësimet e opozitës. Një fushat ndërgjegjësimi me gjithë partnerët ndërkombëtar. Edhe kryetari i Demokratëve Euroatlantik Lulzim Basha ka reaguar përmes një postimi në Facebook në lidhje me nisjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Sipas tij, ky është një lajm i mirë që prej vitit 2012 kur u sugjerua hapja negociatave, dhe u deshën 12 vjet për ta zhbllokuar këtë proces. Sipas tij, të falenderosh për këtë hap Edi Ramën, të cilit i referohet si Putin, shtallje për Europën dhe shqiptarët. Kreu i Demokratëve Euroatlantik më tej thotë se Shqipëria është ndër vendet më të korruptuara të Europës, ku si asnjë kryeministër tjetër në Europë, Edi Rama veshë kriminalët me pushtet. Ministra e zëvendës kryeministrit janë të dënuar dhe nën hetim për korrupsion, lidhje me krimin dhe pastrim parash. Basha më tej thotë se negociata do të shërbejnë edhe si mjet shtesë monitorimi për Shqipërinë dhe shpresojmë edhe si garanci për të ndalur planet e qeverisë Rama për të penguar punën e SPAK, për të çuar para drejtësisë zyrtare të përfshirë në krim dhe korrupsion. Thank you.
Teatri Migeni rëmben çmimin e kritikës në Festivalin Internacional të Teatrave Mes në Sarajevo, duke u bërë para trup teatrore që merr një çmim kaq të rëndësishëm ndërkombëtar. Shfaqja Vizita u vlerësua me çmim edhe në Festivalin e Tiranës Aleksandër Mojsiu. Një ëngjël që vjen në tokë për të treguar njerëzve mbi dashurinë dhe lirinë. Kështu mund ta rrëfesh me një fjali veprën e George Wells, vënë në skenë nga trupa teatrale Migeni. Jozef Shiroka ka pritur median me një lajm të mirë në hollin e teatrit Migeni. Shfaqja Vizita ka triumfuar në një festival të rëndësishëm për teatrin, një festival i kategorisë A, si që rënditet në botën e artit AI i Sarajevës. Sa po kena marrë lajmin që fitu me çmimin e kritikës dhe të medias në festivalin e kategorisë A, një nër festivalet më të mira të Europës, pritja ka kënë fantastike. Dhe më dhanë, sigurisht me duar turkitjet mas shfaqes, edhe për ma tepër, duhet a vlerësoj, çmimi i kritikës ose i medias ka rëndësi për ne si trup, sepse ky zakonisht ky çmim jepet për shfaqje të risi, për ato shfaqje të cilat vijnë edhe bëjnë një bum. Ajo që i mungon trupave teatrale shqiptare, thot aktori Shiroka, për sukseset të këtij lloji është pikërisht mbështetja për shfaqjet të një niveli të tillë ndërkombëtar. Me shumë rëndësi është bashkëpunimi me regjisorin italian Davide Iodice dhe Teatrin e Sardinjës në Itali. Si pas ti, dialogu mes artistve është ajo që ka i duhet trupave tona teatrale. Edhe aktoria Merita Smaja shprehet se teatri shqiptar ka mbetur deri më sot brenda kufive sepse kanë munguar njerëzit që din të menaxhojnë një shfaqje e nivel të lartë. Mesin shfaqjet me pak, me një, dy. Pse? Sepse nuk din të shesim. O duhet dim edhe këtë gjë. Mjafton që ne t'ju servirim në mënyrën më të bukur edhe më të mirë dhe të kemi duar turkitjet e këtij spektatori që është i mrekullueshëm dhe që kupton gjithçka dhe që kur nuk gabon. Emocionet për Fritz Selmanin, i cili ka rolin kryesor të ëngjëllit në shfaqjen Vizita, janë të mëdha, ndonse ky nuk është i pari çmim që rëmben shfaqja. Nga pritja që i bani publiku, e mor me çmimin tonë. U shtu edhe çmimi zyrtarisht, mandej kjo ishte një gëzim shumë i madh i dy fisht, që nuk mundem më përshkruan, as nuk mundem më thon me fjalë se sa i emocionuar jam, sinqerisht. Vizita shënoi premierën botërore në skenën e Teatrit Migeni të Shkodrës në muajin tetor të vitit 2023 me regji të italianit Davide Iodice. Shfaqja u vlerësua me 3 çmime. Si shfaqja më e mirë, muzika më e mirë dhe skenografia më e mirë edhe në Festivalin Teatror Mojsiu, që u mbajt në Tiranë në nëntor të vitit 2023. Thank you.
Sezon, e ndërtuar vetëm me lojtarë shqiptar, Bardhebluti kanë synimet e qarta të rikthejnë titullin kampion në kryeqytet. Në ndrejtimin e Erkant Karaj, djemët e Tiranës tregojnë se janë gati për çdo kundërshtar. Ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur të plot në vazhdim bashkëndemi këtu. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Basketbolli për meshkuj si çdo vit vjen me ambicie maksimale. Bardhebluti mbeten një nga ekipet pretendente për të fituar trofeun në fund në ndrejtimin e trajnerit Erkant Karaj. Skuadra është ndërtuar me lojtarë me eksperiencë si dhe me talentin e disa djemve të rinj. Qëllimi është një dhe i vetëm, të rikthejnë titullin kampion në shtëpinë Bardhebluti. Merit të veçantë në të gjitha sukseset e Tiranës ka padyshim edhe trajneri i klubit Bardheblu Erkant Karaj që dikur jepte kontributin e tij si lojtar, ndërsa sot është trajneri i skuadrës më të trofeshme në Shqipëri. Profesor, si duhet Tirana e këtij sezoni? Besoj si gjithmonë me ambicie maksimale. Patjetër, unë them çdo herë, edhe me Juve në intervistë, por edhe me këtë që komunikoj që Tirana është Tirana dhe do të ngjelje Tirana, pavarësisht situatave dhe rrjedhave ndryshme që merr sportin Shqipëri. Kështu që ajo hym çdo herë për të fituar çdo trofe të mundshëm, siç edhe e treguam në Kupën e Federatës, që ishte edhe një para përgatitore për fillimin e sezonit të ri. Neve jo akoma të kompletuar, por që dham indicie dhe dham shenja shumë të mira. A është ekipi në formën më të mirë? Po, kemi kompletuar ekipin, kemi përforcuar ekipin me lojtarë vendas, kemi afruar Frenki Lila, që është, po themi, një përforcim shumë rëndësishëm për ne, si lojtarë, po edhe si në pozicionin që ne kishim më së shumë të nevojë. Kemi përforcuar gjithashtu me Edin Ramën, edhe me një të ri të talentuar tjetër, po themi nga Korça, djalë shumë mirë, Alexis Nika, që do jetë pa tjetër një shtes për të edhe një ndihmë Tiranës për të arritur këto objektivat, edhe u pa që këta djemë ishin gati, ishin në formë, së fundi edhe testi edhe Kupa Federatës ishin një test për performansin tonë, kështu që mendoj që jemi gati. Çfarë e diferencon Tiranën nga ekipet e tjera sipas jush? Patjetër që është historia.
Pa tjetër që është pesha fanele, se pa tjetër është që po themi gjithë këto tifoza dhe gjithë këto fanë sa që vinë, në shikojnë, në ndjekin, normalisht që e ndjenë ndryshe fanele në Tiranës, ashtu edhe sportistat e ndjenë ndryshe, kështu që kjo është ajo mendoj unë që diferencon. Për fatë keshë, pak janë ato, po themi ekipe që e kanë këtë histori dhe këtë fanele. Mund përmendim Shkodrën, po themi Partizani deri diku, po që për momentin nuk është aty ku ndoshta ka hije dhe duhet ishte ekipi Partizani. Të tjerat, okay, janë ekipe që kanë investuar edhe po bëjnë shumë mirë këto vitet e fundit, por që historia nuk është e njëjtë në ekipin e Tiranës. Profesor, investimi tek basketbolli është rritur çdo vit, duke parë edhe lojtarët e huaj që afrojnë. Po sa i përket nivelit të këtij sporti, a është rritur? Ani kjo është një debat që bëhet brenda komunitetit basketbolli, me të drejtën, sepse siç e dimi edhe vjet ka qenë limiti që vetëm 3 huaj mund të luanin, këtë vit është bërë pa limit, për arsye që të rritet më shumë cilësia e basketbollit, sepse me që kemi vendosur limit vitin që kaluar, disa thonë që ka rënë cilësia, disa jo, por që për mendimin tim, edhe nëse bie pak cilësia, për mua më e rëndësishme është që djemë shqiptarë kënë më tepër minuta, pavarësisht se ndonjëherë ata janë të ri dhe nuk e meritojnë ndoshta minutazhin, por që në fund të ditës neve na vlen që të fitojnë eksperiencë djemtare dhe të rrisim nivelin e basketbollit shqiptar të lojtarëve shqiptar. Do të thonë mund të arrisësh nivelin e basketbollit me lojtarë tuaj, por që për mendimin tim nuk e bër asnjë gjë. Komponentin shqiptar, faktorin shqiptar ne e kemi, madje mund potencoj që jemi më të mirë në kampionat padyshim. Pas futbollit, basketbolli është sporti më i ndjekur nga tifozët Bardhë Blu, edhe sidomos në ndeshje shumë të forta, siç është ajo kundër Beslidhjes, ata ju ndjekin, mbushin në pallatet e sportit. Cili është një mesazh për ata në këtë sezon? Unë të them që të vinë të ndjekit, në mbështesin, sepse ato e din edhe kanë kuptuar edhe vetë që ata janë forca jo në më e madhe. Normalisht që kush e ka parë finalet e jo këtit vitit që sa po përfundua, për një vit më përpara, e di që neve gjetën forcën për të arritur vetëm në sajtë të tifozave, Bardhë Blu, fanatiksave, po edhe çdo njeri u thjesht, jo domosdoshmërisht fanatiks, po çdo njeri u thjesht e vinë të nëmbështeste. Endrit Hysen Agolli është një nga lojtarët më cilësorë që Tirana ka, ai është pjesë e kombëtarës shqiptare, ndërsa edhe këtë sezon zgjodhi që të vishte fanellën Bardhë Blu. Ishte kjo një zgjedhje zemre, Endrit? Po, besoj se ishte një zgjedhje vështirë, se siç dihet që tashmë kemi shumë vite të Tirana, kemi fituar shumë trofe, dhe besoj se ishte zgjedhja më ideale, siç dim, domethënë këtu i kemi edhe shokët e ekipit që kemi kaluar vite. Dhe, si ta them, është shtëpia jonë. Kë shifni si kundërshtar direkt të sezona? Është sërish Beslidhja rivali juaj kryesor? Këtë sezon duhet them që do jetë ndryshë nga viti i kaluar, se viti i kaluar ka pasur shumë ekipe dhe cilësia ka qenë pak më dobët. Këtë vit janë, si që dim, janë 6 ekipe dhe janë pothuajse të 6-ta një nivel dhe do tjetë një kampionat shumë i fortë, ku gjitha ekipet që kemi parë janë përforcuar me nga 3 nga 4 tuaj, përveç ekipit tonë që deri tani jemi vetëm me lojtarë shqiptar. Por besoj, siç e the edhe ti, besoj që Beslidhja, për mendimin tim dhe shumë njerëzve tjerë, mentalisht është ekipi më i fortë, dhe në bazë të lojtarëve dhe në bazë të buxhetit të projektit që kanë. Çfarë është diçka që diferencon klubin Bardhë Blu nga ekipet e tjera? Po, kam thënë dhe në intervistat e tjera, më thënë dhe këtë ndeshje që luajtëm me Beslidhjen, Beslidhja dihet që ka ekipin më të mirë, por gjëja që diferencon ose që veçon është, e kam thënë dhe më përpara, që janë lojtarët shqiptar. Kam besuar dhe do ta them përsëri që në kampionatin shqiptar diferencat e bën lojtarët shqiptar. Pavarësisht se huajt janë shtuar shumë, gjë që e shtojnë cilësinë, nuk ose nuk e shtojnë, por mendoj që kur vjen fundi ose kur janë të ndeshjet finale, diferencën e bën lojtarët shqiptar që kanë vite dhe e njohin çfarë do të thotë basketbolli shqiptar. Edhe dua ta lidh këtë edhe pak me vendimin e fundit që ka marrë Federata e Basketbollit, është që nuk do të ketë tashmë një limit në parket për lojtarët e huaj, pra çdo skuadër mund të aktivizojë pa limit lojtarët e huaj. Sa do të ndikojë kjo te ju basketbollistët shqiptar? Po, për mendimin tim nuk ose ndikon kush
e meriton të luaj, kush është i Zotit luaj, do të luaj si me të huaj, si pa të huaj. Mendimi im është që është pak sa i tepruar, sepse pa limit është pak shumë, dhe më thëmë, si që dim dhe ligat e tjera, rajonit, ku jemi neve në Kosovë, Maqedoni, të vëndë që në rethën, është tre të huaj, ose dhe dy vendor, ose tre vendor dy të huaj, nuk është pa limit, kjo është pak e tepër, po gjithse si që thash që kush e meriton të luaj, do të luaj. Sonagulli e cilësove pak më parë Tiranën si shtëpinë bardhë dhe blu. Do të thotë që edhe për disa vite të tjera do të shohim këtu në shtëpinë bardhë dhe blu? Po, shpresoj që ta mbyll tu karrierën time, sepse normal është shtëpia ime, kam fituar shumë titull këtu, domethënë shumicën e titujve kam fituar këtu, kupave, dhe shpresoj që ta mbyllim këtu. Jam këtu me kapitenin e skuadrës Red Vogli, i cili prej vitesh ka dhënë kontributin e tij për fanellën bardhë dhe blu, duket sikur pas çdo viti pasioni për këtë ngjyrë bëhet edhe më i madh. Apo jo Redi, sa vite ke që je pjesë e Tiranës? Çdo vit gjithë thonë, kur do luaj, kur do e lesh, kur do e lesh, kurse për mua ajo shtohet akoma më shumë dëshira për të luajtur për bosë stërvitje. Prandaj zgjodha edhe këtë vendin këtu se para stërvitjes tu motivohemi qik më shumë, pas taj futem në ekipin, në grupin. Thonë drejtën është pasionja ajo që në aman, dashuria për këtë sport, përveç kësaj është dashuria për fanelën. Që që kjo është viti im i 21, duket mos nga bëjë këtë në ekip Tiranës, ekip parë. Që unë në kam kënaqësi që vazhdoj akoma luaj. Vitet kalojnë, por Redi mbetet po njësoj. Po majtë regjim, po përkushtove maksimalisht, çdo gjë është e arritshme, ta shikohet, ka ndryshuar. Domethënë, për mendimin tim nuk quhesh më i vjetër, ku kalon 35 vjeç. Them që është kulmi i forcës. Madje sportistët në këtë moshë arrin dhe një pjekuri edhe në lojë. Kështu që them që nuk është asnjë gjë. Kjo pjesa e kështu që më ndoj që kam akoma për të dhënë. Edhe këtë vit konsiderojnë Lezhianët ekipi më i fortë dhe për të mundur? Pa tjetër që po, ato janë ekipi që janë front për momentin. Çdo ekip do mundohet, jo vetëm ne, ta uli nga fronti i kampionit. Kështu që me duhet me qenë me kom tokë, me thonë drejtën, sepse janë ekip nga të vetëmet ekipe profesioniste dhe për këtë është për të përgëzu. Kështu që ne do bëjmë punën tonë, do japi maksimumi, si që kemi dhonë gjithmonë, pasaj varet, si shkojnë gjërat, se nuk është se tonë që është shkencë eksakte që. Që ne do bëjmë tonën maksimumi. Redi, po, se përket vendimit federatës për të hequr limitin e lojtarëve të huaj në parket, juve t'jeni pro apo kundër? Për mu nuk ndiko shumë, me thonë drejtën se unë jam drejt fundit karrierës, si që thamë, po për brezin e ri është qike vështirë, sepse Amerikani, Serbi, Kroati, ku diun, lojtari huaj, vjen, jep maksimumin e vetë, do më thonë, jep kontributin e vetë, merë ato që ka për të morë lekë, ku diun, për qatë vjen, bënë ato statistikat e veta, sepse e përdorin për trampolin kampionatin tonë, edhe ikin. Si vendim nuk më duket i drejtë, sepse, si që thash, lojtarët e ri, jerë i biheq fare, i penalizon, i shkatron për mendimin tim, sepse dhe ato që e kanë bo atë ligjë, nuk e kanë mendu mirë, sa kanë qenë vetë sportiste që e kanë dhonë atë mendim. Që gjithsesi është mendimi atyre, ato janë federatë, nuk jam unë, ne do japim tonën, si që thash, letë marrin sa të dunë, ekipet, nuk është problem. Ne për momentin mi fokusu dhe lojtarët shqiptarë. Një nga pikat e forta që ka Tirana është pa dyshim edhe tifozeria. Edhe me stadion, ju jeni edhe pjesë e Tirana Fanatics në stadiumet. Si është t'i shohësht në tribuna dhe si është t'i shohësht në parket? Ka një farë ndryshime? Normal që ka ndryshim se kur je në fush në parket dhe i ke ato në kra, dhe me thonë është lojtari 6 joni, me thonë drejtën në japin shumë motivim, në japin shumë energji dhe çdo ndeshje që kanë qenë ne na kanë ndihmuar me thonë drejtë. Kështu që gjej rastin të falenderoj.
Un jam tifoz i Tiranës që fëmijë, që jemi familjarisht, nuk është se u bëra si tush tash i vonë edhe. Që shpresoj që edhe këtë vit të afrohen. Franky Dilaj është një nga përforcimet e Tiranës, që sigurisht është një forcë shtesë për Bardhë Blut për të realizuar objektivin e madh, titullin kampion apo jo. Si çdo vit tjetër ai është qëllimi i Tiranës, domethënë nuk është se luajmë pa qëllimin e të qenit kampion. Është si klub gjithmonë ka qenë objektiv. Keni ardhur nga Irlanda, jeni rikthyer themi nga tek Superliga e basketbollit shqiptar pasi 3 vite më parë keni qenë pjesë e Teutës, ndërsa këtë sezon keni firmosur me klubin Bardhë Blu. Çfarë ju binde? Po, domethënë duke qenë dhe vetë nga Tirana, duke qenë se është një klub me emër, domethënë që me 100 ditë histori, plus që edhe vetë si lojtar jam rritur me Tiranën që me moshat, edhe është pasion për klubin e tyre, domethënë. Edhe kjo ishte një nga arsyet kryesore. A ka arritur Tirana formën më të mirë fizike? Mendoj për basketbollin përgjithësi, forma më mirë fizike arrihet diku rreth janarit edhe shkurtit, pakën për sportin ton, por që jemi mirë, edhe fizikisht edhe taktikisht besoj që jemi mirë, por gjithmonë ka vend për përmirësim. Çfarë diferencë ka midis basketbollit në Irlandë dhe basketbollit këtu në Shqipëri? Mendoj që ndryshimet kryesore janë te lojtarët e importit. Mendoj që lojtarët vendorë që kemi ne janë më të mirë, zakonisht se disa liga që kam qenë unë jashtë, por lojtarët e importit duke qenë se ekipet e huaja kanë dhe buxhete më të mëdha, janë ata që bëjnë diferencën. Mendoj që ka do ketë dy reagime ndryshme, dhe pozitive dhe negative. Normalisht që nëse vin lojtarë cilësor importi, do rritet niveli, do mos është normale, por heqë edhe mundësin për lojtarët vendorë që mbase nuk do marrin aq shumë minuta, kështu që duhet parë nga dy anët. Ne gjithmonë do japim maksimumin për këtë klub dhe edhe kur vinë tifozët akoma më shumë, edhe ne shpresojmë që të vinë që edhe ne ta ndiejmë atë mbështetjen e atyre dhe ne t'i bëjmë krenar.